nderuar zonja dhe zotrinj, mirë se keni ardhur në kongresin e parë të partisë Zgjidhja. Në respekt të këtij eventi, ju lutemi të fikni telefonat tuaj ose t'i vendosni ata në silent mode. Për të hapur këtë event, ju ftojmë të nderojmë së bashku himnin ton kombëtar. Për fjalën hapëse të kongresit, ju lutemi të mirëpresim në sken Pandora Kumanakun. Përshëndetje. Unë jam Pandora Kumanaku, antare Partisë Zgjidhja dhe studente Fakultetit Drejtësisë Universitetit Tiranës. Rrugtimi im si pjesë e zgjidhjes nisi që në nëntor të vitit 2016, kur zgjidhja nisi si një lëvizje dhe më pas u shndërrua në një parti politike. Për mua është përfshirja e parë në politikë, sepse nuk kam qenë angazhuar më parë. Aktualisht, jam në përfundim të studimeve për drejtësi dhe politika ka qenë një pasion i fshehur, por asnjëherë nuk e kam parë veten time si pjesë e ndonjë prej partive të vjetra. U bëra pjesë e zgjidhjes, sepse atje pash një vizion për të ardhmen, një dritë shpresë dhe një mundësi se Shqipëria do ndryshoj dhe nuk do të jetë kjo që është sot. Fatkeqësisht, realiteti shqiptar nuk është shumë premtues dhe unë si shumë të rinj të tjerë kam qenë skeptike se ky vend do të mund të bëhej një ditë dhe shikoja të ardhmen time diku larg. Por sot mendoj ndryshe, sepse jemi ne, njerëzit e këtij vendi, të cilët akoma besojmë se detyrimet tona si shqiptar nuk janë vetëm ndaj vetes sonë, por ndaj gjithë pasardhësve tanë. Sot jemi në vazhdimsinë e një udhtimi i cili ka një punë të gjatë dhe të suksesshme përpara. Të gjithë që jemi këtu, jemi bashkëudhëtar të këtij rrugtimi. Sepse kemi kuptuar se programet e konsumuara janë të pamjaftueshme për nevojat tona dhe ka ardhur koha të mbështesim ide të reja për ta ribërë këtë vend. Ka ardhur koha për një zgjidhje dhe gjithë së bashku kemi fuqin të vendosim për ta ardhmen tonë. Ju e dini se çfarë stuhie politike shkaktoi protesta e studentëve në dhjetor 2018. Me mira studentë ngritën për të kërkuar të drejtat e tyre. Ata kishin vendosur për të plotësuar kërkesat e tyre dhe kishin vetëm një kërkesë të artikuluar që në fillim. Larg partitë politike nga protesta jonë. Por partitë e vjetra e mbytën atë në pak javë. Qeveria premtoi shumë më tepër se 8 pikat që studentët kërkuan, duke mos bërë asgjë. Partitë që flisnin emër të opozitës, hynë me studentëve protestues, e fliqen ato, e politizuan dhe degeneruan derisa qeveria dhe partitë e vjetra ja morën frymën dal nga dal. Kështu ndodhi edhe te fakulteti juridik ku unë studioj, që ishte pjesa më vitale kësaj proteste. Por partitë e vjetra përdorën çdo instrument legal dhe jo legal për ta mbytur.
Kështu kanë arritur të mbysin çdo protest, çdo lëvizje që synon për shtetin e tyre. Por ato nuk do të arrin të mbysin Partinë Zgjidhja. Ajo do t'i mbysë ato, sepse të tilla janë tezat e saj, projekti për shpëtimin e Shqipërisë. Ndaj tremben si djalli të Mjanit. Zgjidhja është zgjidhja. Ndaj juftoj që t'jemi të bashkuar, të afroj njerëzit më të menqur, më kurajoz, dhe që e duan këtë vend, si gjithë Europa, ashtu si që ishte thirrja e studentëve 29 vite më parë. Kam nderin t'i deklaroj të hapura punimet e kongresit të parë të Partisë Zgjidhja dhe të ftoj përpara jush kryetarin e partisë, zotin Koço Kokdhima, për të mbajtur fjalën e tij. Ju faleminderit. Dashur pjesëmarrës, antar të Kongresit Partë Partisë Zgjidhja, miq dhe të ftuar, ju falenderoj nga zemra për pjesëmarrjen tuaj në këtë kongres. Kongresi i sotshëm është një rëndësie historike për partinë tonë, sepse ai mblidhet për herë të parë. Do të analizoj situatën politike në vend, do të miratoj veprimtarinë e organeve drejtuese gjatë dy viteve të fundit dhe do të marr vendime shumë të rëndësishme për aksionin politik, elektoral dhe organizativ të partisë në muajt dhe vitet e ardhshëm. Sot do të zgjedhim me një mandat 4 vjeçar antarët e Forumit Kombëtar të Zgjidhjes dhe Komisionit e Garancive Statutore të partisë. Ky është një hap i madh drejt organizimit të plot të strukturave të zgjedhura në vend të atyre të përkohshme. Në emrin tuaj, ju shprehim nderimin më të madh të gjithë antarëve deri sotëm të këtyre organeve drejtuese të partisë. Në një kohë relativisht të shkurtër, kemi ndërtuar të gjitha institucionet. Ne u jemi mirënjohës atyre që janë bashkuar Zgjidhjes, antarëve dhe simpatizantëve në të gjitha qytetet dhe fshatrat e Shqipërisë, në diasporë, në Kosovë, Maqedoninë e Veriut, në Malë të Zi e Gjetk. Me mbajtjen e këtij kongresi, është plotësuar arkitektura e institucioneve politike dhe ekzekutive të partisë. Zgjidhja është një parti e mirë organizuar dhe e aftë për të përmbushur misionin e saj historik, udhëheqjen politike të popullit në luftën e tij për prosperitet e bashkim kombëtar. Nga sot, fillon faza e dytë e zgjerimit të partisë, ajo e konsolidimit të forumeve dhe e plotësimit të degëve të saj në të gjitha bashkitë dhe rajonet e vendit. Zgjidhja është partia e katërt në vend për nga numri antarëve dhe mbështetja në popull, por ajo është e para për nga projekti, vizioni dhe qëllimet e saj. Partitë e vjetra që dominojnë elektoratin e ruajnë ndikimin e tyre përmes pushtetit abuziv, parave e financimeve të paligjshme, përmes korrupsionit, punësimeve në administratë dhe kapjes së zgjedhjeve. Ato kanë zvendësuar partinë shtet të kohës së diktaturës me shtetin e partive tani. Ne do të bëjmë zgjidhja në parti të madhe dhe të fuqishme falë punës palodhur të mira mbështetësve të saj nga të gjitha anët e vendit. Në veçanti dëshiroj të shpreh mirënjohjen tuaj për disa nga kontribuesit më të spikatur, si Gylsen Zhlima, Silva Bello, Foto Bufi, Pandora Kumanaku, Vladimir Lulaj, Vanina Këlezi, Suleiman Abazi, Ariola Tashi, Shaban Kupe, Meralda Golemi, Kadri Metra, Fatbarda Nesturaj, Shpëtim Jazegjiu, Hyzri e Tota, Shpëtim Gjari, Trëndafile Mustafa, Ilir Cuaj, Bashkim Fasho e të tjerë.
Dy vitet e para të jetës së partisë janë të mbushura me një veprimtari të jashtëzakonshme politike e organizative. Ajo që në themelim u përcaktua si një lëvizje e vendosur, e fuqishme dhe orientuar për hapjen, ndryshimin dhe reformimin e sistemit. Zgjidhja është lëvizja dhe forca e parë politike antisistem në Shqipëri, është platforma e parë për përmbysjen e partitokracisë dhe restaurimin e shtetit të së drejtës. Elitat politike, kudo në vendet demokratike, për të rihen paqësisht e përmes zgjedhjeve. Këtu janë po të njëjtët anadollak e primitiv gjithmonë. Në çdo demokraci normale, ujrat rrjedhin pa kthim. Projekti zgjidhjas është i pari projekt që garanton çarjen dhe bonifikimin e kënaqës politike shqiptare, me qëllim që burrat e gratë më të mirë të kombit ton të vijnë në krye të punëve të shtetit, të popullit dhe të ekonomisë. Zgjidhja denoncoi ujdin famkeqe, PSPD, e cila ka rrëzuar sundimin e ligjit dhe republikën, demokracinë, institucionet dhe zgjedhjet e lira e të barabarta. Projekti politik i zgjidhjas jo vetëm shpjegon traumat, frakturat dhe deformimet e mëdha të sistemit, por mundëson dhe përmirëson rrënjësisht situatën, përcakton ndryshimet dhe reformat e domosdoshme për i vendosjen e lirive politike, ekonomike dhe njerëzore, mirëqenia, siguria dhe digniteti i një populli, përcaktohen nga niveli lirive, rendi ligjit dhe politikat e mira. Projekti i Partisë Zgjidhja është rruga e vetme që ka populli ynë për mirëqenie, siguri dhe paqe. Pas 30 vitesh tranzicion, Shqipëria përballet me kriza shumë të rënda, me papunësi dhe varfëri ekstreme. Liderët e Partisë Socialiste dhe të Partisë Demokratike gjatë këtyre viteve na kanë manipuluar, duke na treguar përrallat e përparimit dhe të mirat që do të kishim nën qeverisjen e tyre. Por këto ishin vetëm gënjeshtra, na mashtruan dhe na vodhen, bën pasuri për vete dhe shqiptarët i dëbuan nga sytë këmbët në punët më të rënda në për oqeane e kontinente. Zgënjimi dhe ikja e shqiptarëve janë biblike, vetëm liderët e partive të vjetra, me shpurat e tyre ndihen të lumtur. Ata dhe një grusht monopolesh e kanë bërë prone plaçk të tyre Shqipërinë. Qytetarët nuk kanë as vend dhe as të drejta këtu. Zgjidhja ka paraqitur në këto dy vite projektin e saj alternativ dhe të kundërt me projektet e mparshme politike në qëllime, në vizion dhe në ide. Kur ne i bëm publike tezat e zgjidhjes në fund të vitit 2016, askujt nuk ja merrte mendja se vetëm për pak kohë ato do bëheshin kaq popullore. Kërkesat për zgjedhjet lira e të barabarta, për bashkëqeverisje me popullin, për rrëzimin e amendamenteve kushtetuese të vitit 2008 dhe për shtyllat e Republikës së Re, sot janë pjesë e debatit të përditshëm publik. Tezat tona u goditën me të gjitha fuqitë e makinës propagandistike të qeverisë dhe oligarkisë korrupsionit kapilar. Ushtritë tëra me qelpsit e tyre anonim në rrjetet sociale dhe me opinioniste gazetarë të paguar, provokatore shpifsa, nuk lanë gjë pa thënë për ta bërë të pabesueshëm projektin e Partisë Zgjidhja. Ne undeshëm me vendosmëri me këta mëditës të errësirës në çdo studio televizive e medium dhe i mbrojtëm idet tona të drejta. Ne hodhëm dritë mbi të vërtetën. Tani janë me mira shqiptarët që e kuptojnë se projekti ynë për rivendosjen e Republikës dhe sovranitetit popullit nuk ka alternativë. Një nga aksionet e para politike që ndërmori zgjidhja në janar të vitit 2017 ishte nisma ligjore, unë zgjedh deputetin që dua. Kjo nismë synon të heqë kryetarëve të partive të vjetra të drejtën që të emërojnë deputetët dhe t'ia kthej këtë drejtë të uzurpuar popullit sovran. Zgjidhja zhvilloi një komunikim të jashtëzakonshëm për të sensibilizuar, sqaruar e ndërgjegjësuar qytetarët. Ne shohim tani shumë aktor të tjerë të përfshirë. Këto ditë në rrugët e Tiranës, nisma thurja, udhëheq peticionin bashkohuni për të ndryshuar sistemin. Kjo është në përputhje të plot me platformën tonë për ndryshimin dhe hapjen e sistemit. Për këtë shkak,
e kemi mbështetur pa rezerva nismën thuria. Nxitini të gjithë qytetarët, të afërmit dhe komshinë tuaj, simpatizantët dhe antarët e partisë sonë, ta firmosin këtë peticion. Edhe deputetët e rinj që kanë zënë vendet e opozitës parlamentare që ka dorëzuar mandatet, janë pro tezave të zgjidhjes për hapjen e sistemit, për demokratizimin dhe reformimin e zgjedhjeve. Zgjidhja është e ardhmja. Partitë e vjetra janë e shkuara. Zgjidhja është rruga e suksesit për Shqipërinë. Partitë e vjetra janë rruga e shkatrimit të shtëpive të banorëve. Partitë e vjetra janë rruga si pasurohen kryetarët e tyre dhe varfërohet populli. Zgjidhja është rruga si mund të bëjmë shumë pasuri për popullin. Partitë e vjetra janë rruga e monopoleve dhe shkatrimit plot të ekonomisë. Zgjidhja është rruga e mundësive për të gjithë. Partitë e vjetra janë rruga e zhbërjes së vlerave. Zgjidhja është rruga e meritës dhe administratës që shërben popullin. Partitë e vjetra janë hienat që e mbushën shtetin me sekser, me ignorant, bedel e kacavjerës të pushtetit. Zgjidhja është kult i lirisë. Projekti ynë është inovativ, strategjik, patriotik dhe shkencor. Ai mbështetet në përvojat dhe vlerat e afirmuara demokratike. Vetëm kupolat e tri partive të vjetra nuk janë dakord me zgjidhjen. Shumica dërmuese, mbi 75% e shqiptarve, mbështesin idetë tona. Vendi ynë po përjeton një krizë të rëndë, politike dhe institucionale. Opozita parlamentare ka dorëzuar mandatet dhe proteston në rrugë. Koalicioni i saj i dogji mandatet për shkak se kanë dalë në dritë fakte që tregojnë se zgjedhjet e 25 qershorit janë blerë. Djegja mandateve u shoqërua me refuzimin e pjesëmarrjes në zgjedhjet vendore të vitit 2019. Tashmë të gjitha afatet ligjore për regjistrim janë të ikaluar. Në kuvend kanë hyrë deputet pa parti të listave të kryetarëve. Qeveria e mohon krizën, gjithçka e paraqet si normale. Ajo thotë se zgjedhjet do mbahen në 30 qershor dhe se parlamenti do vazhdoj punën deri në vitin 2021. Ndërkombëtarët formalisht mbështesin qeverinë. Kjo situatë tregon edhe njëherë drejtësinë e qëndrimeve të partisë zgjidhja. Ne e paralajmëruar Partinë Demokratike në pranverën e vitit 2017, që të mos bënte pazar me Ramën dhe të mos hynte në zgjedhjet e pareformuara të 25 qershorit. Ne i bojkotuam ato zgjedhje. Ju kujtohet fushata intensive që ne zhvilluam për braktisjen e tyre. Vetëm 36% e qytetarve morën pjesë. Partia Demokratike bëri marrëveshje okulte në 18 maj për të ndarë pushtetin në tavolinë. E gjithë ajo grevë dhe protest 90 ditore në çadër nuk kishte pasur qëllim tjetër. Partia Demokratike nuk është e sinqert, reformimi zgjedhjeve dhe pastrimi përfundimtar i tyre nuk i intereson fare. Ajo i certifikoi zgjedhjet e 25 qershorit, edhe pse e dinte se ato do të blieshin, do të videshin dhe do deformoheshin. Lufta e saj ka vetëm një motiv, pushtetin. Askush në Shqipëri nuk ka bërë më shumë krime elektorale se sa detashmentet e komisionerve dhe numëruesve partijak. Pritja gati 2 vjeçare e Partisë Demokratike për të gjetur faktet e reja të vjedhjes dhe blerjes votave është si të kërkosh gjelpërën në kasht. Kusarët dhe sekserët e votave janë kudo në oboret e Partisë Socialiste, Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Në 90% kutive që u hapën dhe u rinumëruan Tiranë pas zgjedhjeve të 25 qershorit, rezultoi se këto 3 parti kishin vjedhur e ndarë mes tyre votat e partive të tjera. Bojkoti i parlamentit nuk ka qëllim të regulloj zgjedhjet. 2 vjetë në parlament Partia Demokratike nuk u ndje për reformimin e tyre, me gjithë se ky është një kusht për çeljen e negociatave të pranimit me BN. Politikanët tanë mediokër e mbajnë peng integrimin e Shqipërisë. Nëse ata nuk do të kishin kapur zgjedhjet, askush nuk do të fliste më për ta, do ishin të ikaluar. Emri tyre do të ishte harruar, por këta janë bërë njerëzit më të rëndësishëm dhe kërthiza e këtij vendi, sepse nuk e meritojnë. Kjo ka ndodhur vetëm për faktin se ata kanë bllokuar demokracinë e kanë shndëruar pluralizmin në farsë, kanë kapur partitë dhe të gjitha pushtetet. Leadershipi i Partisë Demokratike nuk ka vullnet për të rregulluar zgjedhjet
dhe për të zbatuar rekomandimet e OSB Odirit. Një nga këto rekomandime është depolitizimi i administratës zgjedhore. Partia Socialiste thot se do depolitizohet administrata vendore, por jo KQZ-ja. Por si mund të quhet e depolitizuar kjo administrat, që rekrutohet, udhëzohet, trajnohet e drejtohet nga KQZ-ja e këtyre partive? Nuk pranojmë që votat tonë t'i numërojnë dy parti konkurente me ne. Në asnjë vend botës nuk ndodh kështu. Ky është një konflikt i hapur interesi. Njerëzit nuk duhet gënjehen nga shpjegimet propagandistike për krizën aktuale të djegjes mandateve. Kjo nuk është një krizë rastësore, përkundrazi, është një krizë ciklike dhe e qëndrueshme. Në 12 vitet e fundit kemi pasur 6 bojkote parlamenti nga opozita e radhës, 2 grevat grupeve parlamentare dhe 2 herë shtyrje zgjedhjesh. Kryetari i Partisë Demokratike urdhëroi deputetët të digjnin mandatet. A do ishte e mundur kjo, nëse deputetët do të zgjidheshin nga populli? Deputetët tanë nuk zgjidhen, emërohen nga kryetarët e partive. Të bëhesh deputet, nuk ka nevojë të jesh qytetar i mirë, as të kesh zotësi dhe as të jesh besnik e shërbëtor i popullit. Mjafton të jesh servil dhe shërbëtor i pushtetit kryetarit. Përndryshe, karriera jote merr fund, ai nuk të vendos më në listë. Sa herë që rrezikohet leadershipi i kryetarit të partisë, ai prodhon një krizë parlamentare dhe e lë vendin pa opozitë. Parlamenti nuk është i qytetarëve, por i kryetarëve. Populli shqiptar nuk e ka mundësinë që të zgjedhë më të mirët në pushtet dhe as të keqen më të vogël. Sistemi që kanë ngritur Rama e Saliu është sikur ta detyrosh popullin të zgjedhë vetëm mes gjarprit dhe krokodilit. O do shkoj me Saliun dhe me pasardhësin e tij, ose do rri me Ramën dhe me trashëgimtarin e tij. Rrugë tjetër s'ka. Sa herë që këta hipin në pushtet, bëhen më të poshtër dhe në raport me modelin e tyre në mandatin para ardhës. Ligësia, arroganca dhe paudhësia vetëm thellohen. Në çdo 4 vite populli bie nga shiu në breshër. Fati këtij populli është on dorë të një gjarpri, on dorë të një krokodili, on dorë të bashkëpunimit tyre. Rama e Basha u thonë shqiptarve, s'keni nga shkoni, në kështjellën e pushtetit nuk ka vend për banorë të tjerë. Janë këta dhe disa ndihmës, servil, oportar dhe lajkatar të tyre. Asnjë shqiptar nuk hyn dot aty. Do apo s'do populli, do të duroj sundimin e njërit prej tyre. Të gjitha tregjet, pasuritë, të drejtat dhe adheu i shqiptarve janë pengjet këtyre dy burave të kështjellës. Ata sillen njësoj si përdhunues me këtë popull. Rrin në pushtet me forcë. Populli është i lodhur. Nuk përballet dot me ta. Kush nuk pranon pushtetin e tyre, ka vetëm një rrugë: të iki në det huaj. Që të marrësh pushtet sot, nuk është e nevojshme të kesh ide. Nuk është e nevojshme as të kesh virtyt, aftësi, ndër e vullnet mirë. Duhet vetëm t'i kesh gjak, ose t'i esh i përzgjedhur nga këta dy bura. Në kështjellën e pushtetit nuk hyn dot as kush tjetër, veç pasardhësve të dinastisë re. Dinastia e re janë këta 3-4 bura. Ata i emrojnë vetë trashëgimtarët, njësoj si që emrojnë e punësojnë që nga deputetet e derit e rojet dhe pastruesit e institucioneve shtetërore. Dhe këta babalarët e dinastisë kanë konsumuar ai shumë sjelljet kishia në pushtet, sa që me drejt kushdo mund të pyesë, pse Saliu e jo Rama? Pse Rama e jo Basha? Pse Basha e jo Saliu? Burat e dinastisë së re nuk është e nevojshme as të bëjnë premtime. Mjafton të shajen me njëri tjetrin dhe të mbajnë të mbyllur sistemin. Mjafton të mos lëshojnë zgjedhjet dhe të mbajnë në zotrim partitë e tyre. Ata do alternohen pa tjetër në pushtet. Dinastia e re përbëhet nga kryetarët e partive të vjetra. Nuk kanë gjak blu, kanë gjak të zi korupcioni. Rama e Berisha shembën pushtetet e Republikës përmes puçit kushtetues të 21 prillit 2008 dhe grabitën tërsisht sovranitetin e popullit. I kthyen shqiptarët në Dele, në Leshko e në Skllever. Baza sociale e dinastisë së re përbëhet nga vulgu i militantëve të partive të vjetra që vjedhin zgjedhjet dhe plaçkisin shtetin.
Basha nuk kërkon të zgjidh krizën, kërkon tepsin. Shkaku i djegjes mandateve është marveshja e thyrë e 18 majit. Si pas asaj marveshje, pas zgjedhjeve të 25 qershorit, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike do qeverisin së bashku në një qeveri të integrimit. Kriza nuk mund të zgjidhet me pazare. Partia Demokratike me të vetët është opozita e vjetër. Zgjidhja dhe forcat e tjera progresive përbëjnë opozitën e re. Opozita e vjetër. Opozita e vjetër nuk ka projekt për zgjidhjen e krizës. Ajo lufton me shumicën për të ndarë apo marë pushtetin dhe bashkëpunon e ngjan me të për shumë çështje të tjera. Pak ditë më parë ne u njohëm me detyrat e qeverisë tranzitore që propozoi koalicioni i opozitës vjetër. Nuk ka asnjë ndryshim nga detyrat dhe objektivat e qeverisë së 18 majit. Basha e ka ngrënë turpin me bukë. I konsideron njerëzit budallënj. Nuk ka asnjë ide, asnjë propozim. Nuk kërkon asnjë ndryshim në sistem, as reformë zgjedhore, as depolitizim të administratës, as demokratizim të partive, as listat hapura, as kufizim mandatesh, as gjë, absolutisht as gjë. Ju ka ikur tinëzisht të gjithave. Tania i kërkon vetëm një pazar tjetër, vetëm 4-6 muaj mandat për qeverinë tranzitore pa ramën. Zgjidhja ruan vlerësim për disa figura të nderuara e të pavarura të partive të koalicionit të Partisë Demokratike, si Shehi, Duka e të tjerë, dhe ka pritur që ata të kushtëzojnë pjesëmarrjen në të me pranimin nga Partia Demokratike të një projekti të qartë të reformave të mëdha që i duhen vendit. Kërkesa për qeveri tranzitore është e drejtë. Zgjidhja ka shpjeguar se kjo qeveri duhet jetë me bazë të gjerë dhe me akademik e profesor me profil të lartë dhe pa parti. Edhe kërkesa për largimin e Rahmës nga kryeministër është gjithashtu e drejtë, por largimi i Rahmës dhe qeveria tranzitore nuk e zgjidhin krizën. Në vitin 2006 u kolapsuan dhe u shtyn zgjedhjet vendore, por atëherë kryeministri ishte Saliu. Në vitin 2009 u bojkotuan parlamenti për 6 muaj, por edhe atëherë kryeministri ishte Berisha e jo Rama. Në vitin 2010 ishin deputetët e Partisë Socialiste në grevurie, por kryeministri ishte Sali Berisha dhe jo Rama. Pas zgjedhjeve të 8 majit 2011 Partia Socialiste bojkotoi parlamentin, kryeministër ishte Saliu. Rama erdhi në pushtet si kalorës i krizave parlamentare politike të një pasnjëshme. Të njëjtën gjë po përpiqet të bëjë edhe Basha. Teoritë dhe propozimet e tyre për tejkalimin e krizës janë fiasko. Ata përpiqen të na hedhin hyj syve dhe ta mbulojnë krizën si vulkani që zëkore dhe hesht për të shpërthyer përsëri pas pak kohësh me më shumë pasoja, dëme dhe jetë humbura. Basha në qadrën e lirisë dhe i çliruar nga mandati deputetit i artikuloi pothuajse të gjitha reformat që zgjidhin përfundimisht krizën. Besoj ju kujtohet se vetëm pak javë më parë, a i tha se duhen shfuqizuar amendimet kushtetuese të vitit 2008. Këtë e bëri vetëm për të shantazhuar Ramën, se a i mund të aprish në mënyrë të njanshme palatin e pushtetit të dinastisë së re. Por vetëm pak ditë më parë, a i e hodhi poshtë vetë vetën kur deklaroi se sistemi zgjedhor është i mirë, njësoj si Rama që tha se sistemi ynë është më i miri në botë. Për të kuptuar politikanët, duhet të shohim veprat dhe pasojat e gjërave që bëjnë, jo deklaratat e tyre. Kriza e sotshme ka të paktën 3 ndikime të qarta. Kompromenton agjendën e integrimit evropian të Shqipërisë. Vonon progresin e reformës në drejtësi dhe bllokon reformimin e zgjedhjeve. Kto ju interesojnë të dy bllokeve të politikës vjetër. Ata janë njësoj përfitues në kurisë të popullit. Janë të dy armiq dhe përbuzës të standardeve dhe vlerave demokratike. Janë të dy palët të korruptuar, vjedhës, blerës e trafikant votash. Mos e thënë Zoti që edhe kjo krizë të jetë lojë me marveshje e të dy palëve.
Zgjidhja ka mbështetur gjitha protestat paqësore kundër qeverisë. Ne i kemi ftuar edhe mbështetësit tanë të shprehin gjithë revoltën që kanë. Por nuk ju bashkuam protestave të Partisë Demokratike, sepse kjo është parti e pasinqertë, manipulon popullin, është e kriminalizuar dhe jo demokratike. Zgjidhja nuk bëhet farsë e asnjërs palë, ajo është besnike e interesave të popullit. Si për sistemin politik, partitë e vjetra janë marrë veshje të plot për shumë çështje të tjera. Në pushtet, grabisin vendin me pipipit dhe prokurimet korruptive. Të njëjtët oligarkë kriminalë u shërbejnë të dy palve dhe ndrojnë padronin sipas rotacionit. Kush është në opozit manipulon, kush është në pushtet, shtyp dhe vjedh pa mëshirë të varfrit e këtij shteti. Kush vjen në pushtet i haron çfarë ka thënë në opozit dhe i shpije më përpara veprat e këqija të atyre që ikin nga pushteti për të vazhduar të njëjtat zakone kur të rikthehen pas 8 vitesh. Ne kemi pritur shumë më tepër nga Bashkimi Europian për mbrojtjen e vlerave dhe standardeve demokratike europiane në Shqipëri. Bashkimi Europian për fat keq ka mbështetur autokratët e Tiranës. Perëndimi diktoi reformën drejtësi për të garantuar interesat e tij gjeopolitike në hapësirën shqiptare dhe mirëbëri. Por ai nuk ka bërë asnjë përpjekje reale për demokratizimin e qeverisjes dhe të zgjedhjeve shqiptare. Përkundrazi, ka mbyllur syt dhe ka toleruar në 20 vitet e fundit, kur demokracia shqiptare është gërryer, tkurur dhe përkeqësuar deri në absurd. Politika europiane ndaj Shqipërisë është udhëhequr nga stabilokracia. Populli ynë është ndër popujt më pro-europian, edhe se vetë popujt europian. Por Europa ka qëndruar në anën e udhëheqësve të korruptuar të Tiranës dhe jo në anën e qytetarve. Qeveritë autokratike të korruptuara të Tiranës nuk rinë dot asnjë ditë në këmbë pa mbështetjen financiare, politike dhe ushtarake të Perëndimit. Shumë herë kemi deklaruar se stabiliteti dhe zhvillimi që sakrifikon demokracinë është falsë. Kriza e tanishme është tejet e rrezikshme. Vendi rrezikon të bjerë në kaos. Zgjidhja e saj duhet të vijë nga brenda. Kjo krizë buron nga deformimet e rënda të sistemit. Është krizë e mospërfaqësimit të popullit dhe i ka rrënjët te standardet e munguara zgjedhore. Si e tillë, ajo nuk mund zgjidhet vetëm nga partitë e vjetra që i kanë krijuar dhe shtresëzuar vit pas viti shkaqjet e krizës. Kryetarët e partive të vjetra shkatruan interesin e përbashkët, lirinë dhe shtetin, sundimin e ligjit dhe burimet e ekonomisë vetëm për pushtetin, pasurimin dhe privilegjet personale. Për të zgjidhur krizën aktuale dhe të tjerat që do të pasojnë në mënyrë të pashmangshme, zgjidhja propozoi një pakt kombëtar dhe një sistem për një fillim të ri për të gjithë, për popullin dhe për shtetin tonë, për qytetarët e urtë, për rinin dhe pensionistët, për militantët e papërgjeshëm dhe për vulgun, për elitën drejtuese, për ata që smojnë lirin mbi gjithçka dhe për të tjerët që nuk e kanë problem të jetojnë në shtypje e robëri. Te i kalimi i krizës kërkon një pakt kombëtar konsensual e gjithë përfshirës, për ndryshe ky vend do të vazhdojë të shkretohet, të braktiset dhe të thahet edhe më shpejt nga çdo burim. Nën diktaturën komuniste ishim pa liri, por kishim shpresa dhe besim te ardhmja demokratike dhe europiane e Shqipërisë. Tani jemi më të pashpresë se kur. Qeveria bën gjithçka për të na mbajtur në gjumë dhe për të mos lejuar popullin të kuptoj humnerën ku ka rënë. Pakti kombëtar për një fillim të ri do të nëndimoj të kthejmë shpresën dhe besimin, punën dhe përkushtimin, zhvillimin ekonomik, arsimor, kulturor dhe demografik, virtytin dhe shëndetin e gjithanshëm të shoqërisë, jetën, gëzimin dhe entuziasmin e popullit dhe të rinisë. Nevoja për një pakt të madh historik kombëtar duhet të na bëjë që të bashkunojmë me njëri tjetrin pavarësisht xhelozive,
fërçaris dhe urejtjes që na kanë mbuluar me planin dhe me nxitjen e atyre që e sundojnë, e shtypin dhe e vjedhin këtë popull si të ishin pushtues të huaj. Ti shembim muret e partive të vjetra që na ndajnë. Të bashkohemi për Shqipërinë, të mos zihemi e përdoremi për pushtetin e atyre që na sundojnë. Ne duhet të punojmë me mençuri për të rizgjuar vetdijen kombëtare të qytetarëve, për të ushqyer respektin ndër ne. Dhe për të ndaluar të shërbejmë armiqve të Shqipërisë. Na duhet pranojmë të vërtetat ashtu siç janë. Urejtja dhe zemrata me njëri tjetrin nuk na shpia askund. Edhe mashtrimet e qeveritarve që e paraqesin situatën si normale, vetëm e zgjasin agonin dhe e përkeqësojnë gjendjen tonë. Nuk duhet të humbasim më kohë. Edhe njerë sot i ftojmë solemnisht të gjitha palët të te i kalojnë vetveten dhe të vendosin mbi gjithçka interesat e larta të kombit e të shtetit tonë. Përmes paktit të madh kombëtar, do të bijem dakord ndër ne për të shpëtuar vendin nga ngërçet dhe këto rreziqe të mëdha. Ne duam një Shqipëri të lirë, demokratike dhe të pasur, një Shqipëri që i do dhe i mban të gjithë, një Shqipëri që është e të gjithë shqiptarëve dhe jo vetëm e kryetarëve, një popull militant dhe mbështetës i verbër ndaj liderëve autokrat e të gjithë pushtetshëm, nuk mund të ketë as liri dhe as mirëqenie. Kriza jonë mund të zgjidhet vetëm duke kuruar në themel shkaqjet e saj. Për këtë kërkohet çmontimi i pushtetit absolutist të kryetarëve dhe rivendosja e Republikës. Duhet t'i jepet fund regjimit hibrid që ka prodhuar marrëveshja e partive të vjetra. Nuk ka zgjidhje krizës pa eliminuar kapjen e shtetit nga kryetarët e partive. Të drejtat e uzurpuara prej tyre duhet i kthehen popullit dhe institucioneve kushtetuese. Në një demokraci funksionale, me një parlament pluralist, e përfaqësues dhe me kryetar shteti, kryeministër dhe kryetar bashkish, që nuk lejohen për më shumë se dy mandate. Shqipëria nuk mund të ringrihet e të ecë përpara pa nxitur e përfshirë të gjitha energjitë krijuese të qytetarëve. Askush nuk mund të jetë i përjashtuar nga proceset demokratike për të marrë pjesë në qeverisjen e vendit. Populli duhet të ushtrojë lirisht sovranitetin e vet, përmes votës së drejtë për drejtë në referendume e në zgjedhje. Jetë gjatësia 4 vjeçare e mandateve të përfaqësuesve duhet kushtëzohet me verifikimin e ndërmjetëm periodik të ruajtjes së besimit të zgjedhësve. E keni dëgjuar Ramën kur thotë: "Iki nga pushteti vetëm kur dua unë." Partit duhet demokratizohen me ligjë dhe jo me vullnetin e kryetarëve. Një parti jo demokratike nuk mund të prodhojë dot qeverisje demokratike. Sot kemi gjithë këto parti politike. Shumica e tyre kanë vetëm nga një kryetar dhe nga një vul. Numri i tyre i madh është i lidhur me mungesën e demokracisë brendshme dhe me korrupsionin elektoral në partitë e vjetra. Nga ana tjetër, ky numër është i nxitur nga vrasësit e pluralizmit. Ata duan thonë se Shqipëria nuk vuan nga mungesa e lirive politike, por nga tepria e tyre. Standardet e partive politike duhet garantohen me ligjë. Njerëzit me të drejtë pyesin, çfarë do bëj zgjidhja? A do të hyj ajo në zgjedhjet e 30 qershorit? Nëse po, a do ishte kjo diçka e drejtë? Më tej akoma, a do t'i lëmë në balk mbështetësit dhe simpatizant e thjesht partisë demokratike dhe të lëvizjes socialiste për integrim? Ata janë shqiptarë që protestojnë të revoltuar rrugve dhe sheshëve kundër qeverisë. Se cili prej tyre ka një arsye të madhe që proteston? Pa çka, se është ftuar nga leadershipi i partisë demokratike dhe i partisë socialiste. Ne e ftuam leadershipin e partisë demokratike të distancohet nga krimet elektorale të shkuarës dhe t'i bashkohet dëshirës së mbi 90% shqiptarve për hapjen e sistemit dhe demokratizimin e zgjedhjeve. Ky ishte kushti ynë që ne të përfshiheshim në një front opozitar me të. Ju kërkuam të heqin dorë nga administrimi partijak
dhe uzurpimi zgjedhjeve, por Lulizim Basha është po aq autokrat sa Edi Rama. Të dy, këta mbrojnë me çdo mjet pushtetin e dinastisë së re, janë armiq të vendosur të lirive dhe integrimit të Shqipërisë në radhën e kombeve të civilizuara dhe të mirë qeverisura. Partia Zgjidhja ka deklaruar se nuk shkon në zgjedhje që i organizon Partia Socialiste dhe Partia Demokratike. Ne e dim se një vendim i tillë është shumë i vështirë. Ne jemi regjistruar si subjekt elektoral në KQZ. Kemi mbledhur edhe firmat mbështetëse, por është ky kongres që do të vendosë nëse do t'i dorëzojmë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe në ZAZ-t listat e kandidatëve dhe firmat mbështetëse apo do të bojkotojmë 30 qershorin. Ne kemi propozuar që zgjedhjet vendore të shtyhen për në vjesht dhe të paraprihen nga reforma zgjedhore domosdoshmërisht. Ne nuk të rihiqemi. Por zgjedhjet pa reformuara në Shqipëri nuk duhet bëhen më. Qeveria thot se do bëj zgjedhje pa PD-n. Rama tallet me shqiptarët. Ai e di se zgjedhjet nuk janë të pavarura nga Partia Demokratike. Janë peng dhe ekskluzivitet i Partisë Socialiste dhe i Partisë Demokratike. Zgjedhjet nuk mund të bëhen në mënyrë të njëanshme. Të çosh vendin në zgjedhje të njëanshme me këtë ligje sistem zgjedhor, do të thotë ta çosh vendin në ndarje të thellë, në luftë civile e në destabilizim. Që krizat marë fund dhe Shqipëria të mos jetë më funksion i nevojave të katër burrave për pushtet dhe pasuri, duhet që zgjedhjet të pavarësohen nga partitë. Kemi një vit që përgatitemi për zgjedhjet vendore. Kandidatët tanë për kryetar bashkije kanë bërë një punë shumë të madhe para prake. Qindra njerëz kanë kandiduar për këshillat bashkiak. Në emrin tuaj i falenderoj të gjithë. Ata janë pararoja dhe kontribuesit më të mëdhenj në partinë tonë. Nuk rritet dot një parti jashtë betejave elektorale. Shpresojnë mirë kuptimin e tyre të plot për cilin do opcion që do të vendosim sot për 30 qershorin. Duke shfrytzuar këtë komunikim, i ftoj qytetarët më të mirë të Shqipërisë dhe të Tiranës të vendosin kandidaturat e tyre për këshilltar dhe për kryetar bashkie për partinë Zgjidhja. Asnjë të mos rri indiferent, të marrin përgjegjësi. Nëse doni ta ndryshoni për mirë qeverisjen dhe jetën e popullit, ky është momenti, kandidoni me Zgjidhjen. Të marrim sa më shumë fuqi e pushtet partive të vjetra dhe t'ja kthejmë ato qytetarëve. Të mësojemi të punojmë bashkërisht dhe të kontribuojmë për para se të kërkojmë. Kam takuar njerëz që nuk kanë punuar asnjë ditë në jetë dhe kërkojnë të vendosen vetëm të parët në listë. Kam takuar të tjerë që kanë ikur nga vendbanimet nga zonat e largëta në Tiranë dhe kërkojnë të vendosen të parët në listat e këshilltarëve në zonat e tyre të origjinës. Kjo nuk është e drejtë, nuk është e pranueshme. Duhet të përvetësojmë me mbartim idetë dhe tezat e programit zgjidhjes. Si mund të përfaqësojnë zgjidhjen ata që nuk kanë asnjë njohuri për politikat e saj? Ne nuk e japim me qira temën dhe të drejtën e përfaqësimit të partisë. Kush nuk meriton të përfaqësoj popullin, nuk kandidon dot nën siglën e zgjidhjes. Ne nuk japim për askënd letra të bardha e të vulosura. Absolutisht jo. Ne mandatojmë vetëm ata që besojnë se projekti ynë dhe meritojnë të drejtojnë. Kush kontribon, do nderohet. Zgjidhja as nuk e shet mbështetjen dhe as nuk e blen përfaqësimin. Janë të ftuar të vinë tek zgjidhja të gjithë ata që duan të kontribojnë me zemër për Shqipërinë, të gjithë ata që besojnë te ardhmja e Adeut dhe e popullit tonë. Ne kemi mbledhur mijëra firma mbështetëse në 20 bashki. Pjesa më e vështirë lidhet me hezitimin e qytetarëve për të dhënë fotokopjet e kartave të identitetit, siç e kërkon
oligopoli elektoral i partive të vjetra dhe KQZ-ja. Por falë mbështetjes së madhe të qytetarëve, ne morëm firmat mbështetëse për bashkitë kryesore të vendit. Më lejoni që në emrin tuaj Më lejoni që në emrin tuaj t'ju shpreh mirënjohjen tonë të thellë të gjithë zgjedhësve shqiptar që kanë firmosur për pjesëmarrjen e kandidatëve tanë në zgjedhje. Me këtë rast i siguroj ata se ne nuk do t'i zhgënjejmë, do t'i përfaqësojmë me besnikëri. Prandaj ne i ftojmë ata që siç na kanë dhënë firmën mbështetëse, ashtu të na japin edhe votën në çdo palë zgjedhje. Kush voton zgjidhjen, voton për vete. Kush voton zgjidhjen, voton për mirëqeverisjen dhe për mirëqenien e familjes ti. Voton për lumturinë e popullit dhe interesat e larta të atdheut. Faleminderit. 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 Pjesëmarrja e partisë sonë në zgjedhjet vendore përbën një kontribut madh. Zgjidhja mbështet decentralizimin dhe respektimin e autonomisë pushtetit vendor, përfshirjen e qytetarëve dhe komunitetit në qeverisjen dhe afrimin e saj me qytetarët. Pushteti vendor duhet modernizuar, ai duhet pajiset me aftësi, ekspertizë, logistikë, dije dhe buxhete. Ai duhet planifikoj zhvillimin afatmesëm dhe afatgjatë. Rritja e buxhetit vendor nuk duhet bazohet te rritja e tarifave dhe e taksave. Zgjidhja ka drejt të kërkoj besimin e qytetarëve për të menaxhuar Bashkinë e Tiranës. Kam deklaruar gatishmërinë time për të kandiduar përballë Erion Veliajt. Nuk mjaftohem të them se në krye të bashkisë Nuk mjaftohem të them se në kryet bashkisë unë do të sjell modelin e kryetarit më të mirë të historisë. Kjo po e po, do t'ju vërtetoj në më pak se një vit se ky qytet nuk ka pasur administrator 4 vitet e shkuar. Ky qytet, kjo bashki, nuk ka qenë vetëm pa zotë. Kjo do ishte e keqja me vogël. Tirana ka pasur në krye një njeri të korruptuar dhe totalisht të paaft, një gënjeshtar të pacip që të tjera thot e të tjera bën. Veliaj është i pakulturuar dhe i pa shkollë. Ai i ngjan një magazinë dijesh të shkëputura e pa lidhje. Kjo është forma më brutale e ignorancës. Është i pa drejtë, mizor dhe i pa shpirt me të dobtit. Servil, puthador dhe shërbëtor me të pushtetshmit dhe me të pasurit. Ai s'ka bërë asnjë punë në jetë. Gjithë njerëzit e bashkisë i ka vënë të bëjnë komente dhe pëlqime për të në rrjetet sociale. Nuk ka rëndësi sa punojnë. E rëndësishme është sa lajka e lavde bëjnë për kryetarin. Zgjidhja dhe unë në krye të bashkisë së Tiranës do sjellim një politik të re, një politik e re, një fillim i ri. Rritja galopante. Rritja galopante e taksave dhe tarifave në Tiranë nuk është shoqëruar as pak me përmirësim të shërbimeve. U rrit çmimi i ujit nga 40 deri në 70% dhe u zvoglua furnizimi nga 11 orë në 10.2 orë në ditë. E vetëm gjë që ndryshoi në UKT ishte dyfishimi i fuqisë punëtore. 3.000 deri në 4.000 punonjës ka shtuar Erion Veliaj. Në bashkinë e Tiranës, i ka shtuar të gjithë për të bërë vota e pushtet për vete. U shumëfishuan taksat e parkimeve dhe transportit urban. Çfarë u përmirësua për qytetarët? Asgjë, zero, asgjë. Transporti urban është skandalos, si nga kushtet e mjeteve, ashtu dhe nga funksionimi. Shumë nga punëtorët që lëvizin
me transport publik, kanë humbur vendet e punës për shkak të vonesave të panumur të atë linjave. Trafiku në Tiranë është një vuajtje e përditshme, është në kolaps. Pse? Sepse Veliaj nuk është i zoti për asgjë. Ai është bërë si aktor Hollywoodi dhe si modele pasarelash. Kujdeset vetëm për imazhin e tij mediatik. Erjon Veliaj është një fake leader. Çdo ditë bën kaseta duke mbjell pemë. Ky është kasetaziu më i madh i historisë politike. Ato transmetohen nga gjithë televizionet. Transmetohen. Ato transmetohen nga gjithë televizionet që janë në shërbim të Erjonit, sepse ky i mbulon me ndere. Nderet e Erjonit janë sakrificat që populli bën për pushtetin dhe lumturinë e tij. Velia është dashnori kullave dhe i betonit, luftoi me gjithë kapacitetet e tij për ta përçarë e për ta thyer rezistencën e artistëve që mbrojnë me heroizëm e përkushtim të pashoq teatrin kombëtar. Një nga tragjedit dhe njollat më të errta në historinë e qeverisjes vendore të Tiranës do të mbetet prishja e shtëpive të banorëve në Shkoz, Astir, në bregun e lumit e Gjetk. Këto janë krime monstruoze. Zgjidhja ka projektin e duhur. Asnjë shtëpi shqiptari nuk do prishet pa u shpronësuar dhe pa u paguar më përpara. Pushteti i Veliajt është jo efektiv dhe çnjërzor. Tenderat e tij dhe të rilindjes vunë çmime rekord për punët publike, 15 milion euro për 1 kilometër shëtitore në qytet. Për një punë që kushton 1 milion dollar, Veliaj paguan 20 milion dollar. Erjon Veliaj ka bërë rrush e kumbulla 200 milion euro. Unë në kryet bashkisë Tiranës do të bëj ullje drastike të taksave dhe përmirësim rrënjësor të shërbimeve. Do të bëjmë Tiranën. Do të bëjmë Tiranën një qytet funksional dhe të jetueshëm. Velia i përfaqëson mutacionin e veseve më të këqija të elitës politike të tranzicionit. Ju e dini ëndrën e tij si princi i kurorës së rilindjes. Dëshiron të bëhet trashëgimtari politik i Edi Ramës. Sikur të bënte Vatki diçka e tillë, Rama e Berisha do ju dukeshin lule shqiptarve. Për pushtet e pasuri, personale, Veliaj nuk njeh limite. Sakrifikon edhe gjithë popullin e Tiranës dhe Shqipërisë po që nevoja. Ja u kalon edhe këtyre bajlozve të korrupsionit të tranzicionit. Prandaj është detyra jonë ta ndihmojmë popullin dhe ta dërgojmë në shtëpi Erjonin. Unë kërkoj. Unë kërkoj mbështetjen tuaj për të kandiduar në zgjedhjet vendore për kryetar të Bashkisë Tiranës. Qysh javën e ardhshme do të mobilizojmë stafet elektoral për çdo njësi administrative. Jemi shumë të interesuar të bashkunojmë me gjithë qytetarët që dëshirojnë të përfshihen në ekipet e fushatës elektorale dhe më pas në projektet e Bashkisë Tiranës. Mirëpresim çdo sugjerim, çdo propozim e ide. Me zgjidhjen, bashkia bëhet e qytetarëve. Ne nuk shesim shpresa, ne ndërtojmë të ardhmen. Ne nuk bëjmë propagandë, ne do të zgjidhim problemet dhe do prodhojmë pasuri për popullin. Sot do kërkojmë drejtimin e Tiranës, nesër do kërkojmë drejtimin e Shqipërisë. Shqipëria është i vend antar i NATO-s. Kjo është vendimtare për sigurinë tonë kombëtare. Orientimi euroatlantik i saj është i natyrshëm. Antarësimi në Bashkimin Evropian është aspirat e palëkundur e shqiptarëve. Bashkimi Evropian është destinacioni popullit tonë në rrugëtimin e tij drejt prosperitetit. Parimi politikës jashtme të zgjidhjes është se i vetmi partner strategjik i Shqipërisë janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qeveria jonë e çoroditur
ka shpallur 8 partner strategjik të Shqipërisë. Sa herë këto shtete e organizata përplasen, Shqipëria nuk di nga të shkojë. Ne mbështesim të gjitha përfshirjet që respektojnë interesat e Shqipërisë dhe nuk janë diskriminuese për të. Politika e jashtme e Partisë Zgjidhja bazohet në të drejtën ndërkombëtare, në parimet e miqësisë mirë, reciprocitetit dhe respektit të ndërsjellët me vendet fëqinjë. Zgjidhja i përmbahet vërtetës se shqiptarëve u është hyrë në hak nga historia. Territoret e tyre etnike janë coptuar dhe sot ata jetojnë në 6 shtete në Ballkan. Është detyra e Shqipërisë të mbështesë e mbrojë të drejtat e tyre kombëtare, kulturore, politike e njerëzore në Serbi, në Maqedoninë e Veriut, në Greqi dhe në Maltëzi. Ne nuk ngrem rivendikime territoriale ndaj Greqisë, Maqedonisë së Veriut, Malit të Zi dhe Serbisë, por jemi shumë të ndjeshëm ndaj respektimit të drejtave të shqiptarëve në trojet e tyre etnike. Ne duam marrëdhënie shumë të mira me Greqinë, por çështja çame ekziston. Greqia dhe Shqipëria duhet ta përballojnë këtë problem. Nuk mund ta fshehin dhe as ta ignorojnë. Greqia duhet të respektojë të drejtat njerëzore të çamërisë. Politika e zgjidhjes kërkon të ndalen zbrazja e mteshme nga popullësia shqiptare e trojeve të saj etnike në Serbi, Maqedoninë e Veriut dhe në Maltëzi. Retorika boshe e qeverisë Tiranës nuk na mjafton. Të dy qeveritë shqiptare duhet marrin përgjegjësitë plota e masa për ta frenuar, ngadalësuar dhe ndaluar plotësisht diskriminimin dhe shpopullimin e trojeve shqiptare në këto shtete. Askush nuk mund të justifikohet nëse shumë shqiptar të Medvegjës, Preshevës e Bujanovskit ndihen vetëm dhe të haruar. Zgjidhja është kategorikisht kundër idesë së shkëmbimeve të territoreve të Kosovës me Serbinë. Kosova nuk ka asnjë centimetër katror tokë serbe brenda kufive të saj. Përkundrazi, ajo rrethohet nga territore shqiptare që kanë mbetur jashtë kufive të Shqipërisë dhe të Kosovës. Kosova nuk mund të shkëmbej territore shqiptare me territore shqiptare. Ne nuk e harrojmë coptimin e viseve tona në fund të shekullit 19 dhe në fillim të shekullit 20. Këto janë plagë shumë të rënda në trupin e kombit tonë. Janë plagë që nuk mund mbyllen kur. Implikimi jo transparent i Edi Ramës në favor të planit të Vučićit për të ndryshuar kufit e Kosovës është tradhti kombëtare. Një hetim parlamentar dhe një hetim nga drejtësia duhet hedhin dritë mbi këtë akt të kryeministrit të Shqipërisë pas zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Zgjidhja ka mbështetur kryeministrin e Kosovës dhe të gjithë faktorët e tjerë politike qytetarë që nuk ju nënshtruan presionit të gjithanshëm dhe e refuzuan vendosmërisht planin e Vučićit për ndarjen e Kosovës. Taksa 100% mbi mallrat e origjinës serbe është një masë efektive për të kërkuar të gjithëve të respektojnë sovranitetin dhe pavarësinë e saj. Një nga shtyllat e programit Partisë sonë është bashkimi i Shqipërisë me Kosovën. Ëndra jonë për bashkim kombëtar është legjitime. Pa dyshim. Faleminderit. Pa dyshim që bashkimi plot do të ndodhë kur Ballkani Perëndimor të antarësohet në bashkimin e Europian. Por bashkimi i Shqipërisë me Kosovën në një shtetë vetëm do të mundësoj zhvillim dhe aftësi për të mbrojtur interesat tona në rajon e Mëgjerë. Në këtë proces, do të shkojmë përpara në dakordësitë plot me qeverinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por nga ana tjetër, nuk duhet të shpërdorojmë kohë. Mbledhjet e përbashkëta propagandistike dy qeverive nuk mjaftojnë. Duhen hequr të gjitha barierat që na ndajnë. Reformat dhe zhvillimi i legjislacionit në të dy shtetet duhet të udhëhiqet nga vizioni që e konsideron si një shtet dhe si një treg hapësirën shqiptare. Ja pse është krejtësisht e papërshtatshme taksa në rrugën e kombit. Gjëja më e rëndësishme është të bashkohemi shpirtërisht e kulturalisht, të mbajmë të gjallë në zemrat e rinisë atë dashurinë, vetdijen, respektin dhe nderimin
për identitetin, trashëgiminë dhe sakrificat e popullit shqiptar në shekuj, ëndrën e bashkimit kombëtar dhe aspiratën për një shtet modern e fuqishëm të shqiptarve në Ballkan. Korrupsioni dhe turprimi që i bëjnë shtetit ton autokratët e Tiranës është me pasoja të rënda për këtë proces me rëndësi jetike për kombin ton. Ne jemi vendi me popullsin më emigruese në botë. Diaspora jon ka dhënë një kontribut jashtëzakonshëm financiar e shpirtëror. Ne kemi përgjegjësinë historike për ta bërë Shqipërinë një vend të nderuar e të respektuar në botë, një vend begat ku respektohen të drejtat njerëzore dhe ku sundon ligji. Çdo shqiptar i diasporës duhet jetë i mbështetur, i nderuar dhe krenar për Shqipërinë, të jetë një ambasador kudo ku jeton për të promovuar kulturën, gjuhën dhe produktet tona, si dhe për të importuar turist, dije, standarde, teknologji e kapitale në vendin tonë. Zgjidhja do të përfshijë në përpjekje dhe angazhim me të për ta bërë Shqipërinë energjitë, forcën, aftësitë, shpirtin krijues dhe burimet e diasporës sonë. Diplomacia e rilindjes ka dështuar. Sot vendi ynë është më largë se çdo vend tjetër i Ballkanit perëndimor nga Bashkimi Evropian. Qeveria jonë është e izoluar dhe pa mbështetje ndërkombëtare. Reputacioni i saj është për tokë. Investimet e huaja tashmë janë inekzistente. E gjithë diaspora jonë ndihet e përjashtuar dhe e pa mbështetur. Shqipëria nuk ka përfituar as nga ekonomia e madhe e vendeve të europiane, as nga ekonomia e madhe amerikane, as nga ekonomia e madhe kineze dhe as nga ekonomitë tjera të mëdha të botës. Pa aftësia dhe diletantizmi i kryeministrit dhe qeverisë sonë janë monumentale. Tre takimet nivelit më të lartë me Kinën u shfrytzuan nga kryeministri ynë vetëm për t'i treguar homologut kinez Barsoleta me Qen, me Mace e me Luan. Të gjitha vendet e rajonit tonë kanë thithur miliarda investime nga programi 16+1. Shqipëria ka përfituar zero projekte, zero lek. Në vend vetëm një vizit për të parë Kinën punojësit e kryeministrisë. Në vend që kryeministri ynë të na tregoj se sa produkte bujqësore eksporton në Rusi dhe sa turizëm përfiton prej saj, a i përgojon në përkonferenca ndërkombëtare studio televizive Putinin dhe qeverinë e tij. Një hyrje jona në zgjedhje nuk do t'i përmirësonte standardet e tyre dhe do t'a izolonte edhe më shumë Partinë Demokratike dhe koalicionin e saj. Ne nuk u kemi as i borxh atyre, por zgjedhjet nuk janë gjithë përfshirëse. Dhe zgjedhjet që nuk janë gjithë përfshirëse e përçajnë dhe destabilizojnë edhe më keq Shqipërinë. Ndërkohë, vjetra mira demokrate mbështetës të këtij koalicioni janë vëllezrit tanë të një gjaku. Janë shqiptarë që vuajnë shtypjen e tiranisë, krimit dhe korrupsionit njësoj si re. Ne nuk mund t'i lëm ata vetëm përballë një qeverie antipopullore, antikombëtare dhe të korruptuar. Nuk mund të vihemi as përballë tyre. Zgjedhjet janë një ngjarje e madhe, bashkuese e festive në jetën e një populli. Janë pikërisht për t'i bashkuar dhe jo për t'i përçar e për t'i lënduar shqiptarët. Për një parti politike, pjesëmarrja në zgjedhje është jetike. Ne kemi pasoja jo të mira nëse bojkotojmë edhe këto zgjedhje siç bëm edhe me ato të vitit 2017. E kemi shumë nevojshme të marim pjesë, por këto nuk janë as zgjedhjet reformuara, as me standarde dhe as gjithë përfshirëse. Si të tilla, ato e dobësojnë në Shqipërinë edhe më shumë. Për ne e para është Shqipëria dhe jo partia. Siç duket qartësisht, ende nuk janë krijuar kushtet elementare për zgjedhjet lira të drejta dhe të barabarta. Në këto rrethana, unë ju propozoj të vendosim që të bojkotojmë zgjedhjet e 30 qershorit dhe të kërkojmë shtyrjen e tyre për në tetor. Faleminderit. Faleminderit. Ne nuk jemi naiv dhe nuk kemi iluzione. E dim shumë mirë se Partia Demokratike mbetet një forcë e kapur dhe antidemokratike që do të bëjë gjithçka mundet për ta penguar demokratizimin e zgjedhjeve. Por lufta jonë bëhet në emër të interesave të mëdha të popullit shqiptar.
Ftoj edhe partitë e tjera që janë regjistruar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, që të tërhiqen nga zgjedhjet e 30 qershorit. Ky është një investim për bashkimin e Shqipërisë, është një investim për paqen dhe lirinë, është një investim për çlirimin e zgjedhjeve të ardhshme. Edhe një herë sot, u bëj thirrje ambasadorëve të vendeve mike dhe misioneve të huaja në Tiranë, që të ushtrojnë gjithë ndikimin e tyre dhe të mos i lejojnë zjarrvënësit e partive të vjetra ta çojnë Shqipërinë në përplasje dhe në konflikte të rënda sociale. Trupi dhe ekonomia e saj nuk përballojnë dot më një konflikt të ri social e politik. Është e domosdoshme që zgjedhjet shtyhen. Reforma zgjedhore të përmbushet dhe një qeveri tranzitore me akademike njerëz pa parti të përgatisë e zhvilloj zgjedhjet vendore në vjesht. Të dashur bashkëdhetar që jeni duke na ndjekur përmes transmetimeve televizive dhe rrjeteve sociale. Zgjidhja kanë fokus nevojat tuaja ekonomike, luftën ndaj varfërisë dhe polarizimit ekstrem të shoqërisë. Të gjitha të mirat materiale të Shqipërisë janë përqendruar te një grusht njerëzish. Çdo buxhet, pasuri nëntokësore mbi tokësore, e drejtë zhvillimi apo tjetër, zotrohet nga një grup i vogël zyrtarësh të lartë dhe bizneset lidhura me ta pa konkurrencë, si dhe duke diskriminuar interesin publik dhe operatorët e tjerë. Shqipëria është një vend me pasuri të shumta natyrore, për frym, ka peisazh të bukur, minerale, dritë, temperaturë, ujë, male, lumenjë, bregdet, pozicion gjeografik të favorshëm dhe gjithçka është e nevojshme që populli të jetojë i lumtur dhe i kamur. Programi ynë ka për qëllim të bëj reformat e duhura strukturore dhe të prodhoj pasuri për të gjithë. Partitë e vjetra dhe politikanët e tranzicionit treguan se si varfërohet dhe shkatërohet një komb e një shtet për të pasuruar e mbajtur në pushtet pesbura. Ju keni mundësi të kuptoni se liderët e tranzicionit nuk duan që populli të ketë mirëqenje. Nëse populli ynë do bëje i pavarur ekonomikisht, pushteti tyre do të bjerë dhe ata do të duhet përgjigjen para ligjit dhe përpara jush për gjithë të këqijat që kanë bërë. Ja pse ata do përpiqen t'ju mbajnë të shtypur e të varfër përgjithmonë. Ju kujtohet besoj lufta që ne kemi bërë për legalizimin e kanabisit. Ne e nisëm këtë debat ndër të parët në Europë dhe pa dyshim të parët në rajon. Por ç'ndodhi në pak vite? Qeveritarët bën një nga mega kartelet e marijuanës dhe mbytën kontinentin me ashash, bën miliarda euro për vete dhe shqiptarëve u hodhën në kokë tërë sharjet e popujve të tjerë. Po vendet tona fqinje, çfarë bën? Ata legalizuan kanabisin dhe thithën miliona investimet huaja për farmaceutikën, industrinë ushqimore, tekstilet e kështu me radhë. Të gjithë fitojnë nga ekonomia e kanabisit, që është ekonomia me rritjen më të madhe në botë. Vetëm shqiptarët nuk munden të fitojnë nga kjo ekonomi. Liderët e Partisë Demokratike u bën xheloz se po fitonte shumë para Rama me të vetët. Ata nuk paraqiten asnjë projekt për të ngritur ekonominë tonë kombëtare të kanabisit. Si kanabisi janë dhjetra e më shumë shanse të humbura për shqiptarët. Vuan bujësia dhe fshatari ynë. Katastrofë është tregu i pasurive të patundshme. Arsimi, shëndetësia, futbolli dhe sportet janë si mos më keq. Asnjë treg nuk funksionon, asnjë treg nuk është i rregulluar, asnjë treg nuk sjell mjaftueshëm begati. Vendi ynë mund të bëj ekonomi për të gjithë. Vetëm pasuria jonë ujore është e jashtëzakonshme. Derdhim në det 37 miliard metër kub ujë në vit përmes lumejve tan, ndërkohë që uji është gjithnjë e më i çmuar në botë. Mundësit i kemi, por nuk kemi qeverit drejt e të zonjën. Kryeministrat tanë dhe kryetarët e bashkive muren se po bëjnë tendera të shumët, por kjo nuk është as pak merit dhe thonë se kemi bërë punë, por kjo s'është e vërtet. Punët i bëjnë punëtorët, specialistët dhe kontraktorët. Ja të sjellim edhe një shembull tjetër. Për çdo tender qeveritarët marrin nga 20 deri në 50% parave të kontratës në dorë nga firmat private. Ato para shteti ja paguan kontraktorit që t'i vendosë si material
makineri dhe fuqi punëtore në vepër, paratë që këta kontraktori ja heqin qeveritarve, më falin, ja heqin veprave dhe ju japin qeveritarve, në të vërtet, vetëm rrisin kostot e punëve të publike dhe ulin cilësit e tyre. A duhet pranojmë në këtë rast atë që thot Veliaj, se pas kemi bërë shumë punë? Zotësia e qeveritarve duhet treguar se sa mirë i administrojnë paratë e taksavagusve, që punët publike t'i bëjnë me cilësit lartë dhe çmim të ullët, të nxisin e mirë menaxhojnë pronën dhe të mirën e përbashkët, që të krijojnë kushtet barabarta, të punojnë e të fitojnë të gjithë, dhe jo vetëm vllai Veliajt dhe miqtë e Ramës. Jo të fitoj kryeministri dhe ministrat, duhet që të fitoj populli. Nëse do pyesim qytetarët se çfarë mbajnë mend nga zgjidhja, njerëz të ndryshëm do të thonë përgjigje të ndryshme. Njëri do të kujtojë zgjidhjen për legalizimin e kanabisit, një tjetër për primaret, një tjetër për nismën unë zgjedh deputetin që dua, një i katërt për kritikën e sistemit, një i pestë për paktin kombëtar për tejkalimin e krizës, i gjashti për projektin e reformës zgjedhore e kështu me radhë. Përgjigja më e saktë do të qenë: zgjidhja është partia politike që ka vullnetin, vizionin dhe aftësinë të bëjë ekonominë dhe të pasuroj popullin dhe shtetin e shqiptarve. Kongresin e ardhshëm dhe akushtojmë programit ton për ekonomin e shqiptarve. Rovë Shqipëria! Rovë Partia Zgjidhja! Faleminderit! Faleminderit! Faleminderit shumë! Shumë faleminderit! Ju lutemi të mirëpresim në skenë Gyrsen Zhlimën. Të nderuar zonja dhe zotëri, i nderuar zoti kryetar, sot kjo forcë politike tregoj se respekton demokracin, respekton institucionet e demokracis dhe don Shqiprin në bashkimin Europian me standarte demokratike dhe me standarte të ndershme për të gjithë qytetarët e Shqipris, brënda, gjithmon brënda dialogut konstruktiv dhe duke refuzuar gjithmon të vjetrën. Refuzojmë të vjetrën për të krijuar të ardhmen. Refuzojmë media të korruptuar duke ndërtuar Shqipërinë. Refuzojmë ata të cilët na kanë diktuar 28 vite se të bëhet shtet kështu, kurse në të kundërtën ata kanë bërë shtetin e tyre personal dhe jo të popullit shqiptar. Kam parë shumë gjatë kësaj kohe, thonin po, zoti Kokdhima do kandidoj. Po, do kandidoj, ku është e keqja? Po, do kandidoj, sepse është krye familjar, është kryetar, është si për Mars, është politikan, por mbi të gjitha është lider historik i partisë Zgjidhja. Partia Zgjidhja, shumë mund të thojnë, shiko, Partia Zgjidhja është një forcë politike e zotit Kokdhima, por Partia Zgjidhja me kongresin e parë ka treguar demokracinë e brendshëm. Ka treguar se Partia Zgjidhja merë vendime demokratike për interes të popullit shqiptar, për interes të kombit shqiptar, për interes të gjithve ne dhe pa dhën asdhënjë diskriminim për asdhënjë qytetar. Prandaj, zonjë dhe zotëri, diferenca jonë është shumë e madhe me atë të vjetrën. Ne jemi këtu për të ndërtuar të ren dhe për t'i dhënë shqiptarve dhe rinisë shqiptare atë çfarë i mungon.
shpresën. Ne japim shpresën kurse ju na jepni besimin nëpërmjet votës. Por cila votë? Vota e drejtë, por vota me standarde të lira dhe të barabarte për të gjithë ne. Këtë duam. Për brezin tani i cili është emigrant, për ata të cilët unë i njoh shumë mirë se në zyrën time vin shumë njerëz të cilët duan të largohen nga Shqipëria. Dhe kam parë se ata nuk duan të ikin nga Shqipëria, duan të ikin nga sistemi i kalbur. Nuk duan se urrejnë Shqipërinë, po duan të ikin se nuk duan të shikojnë figurat e vjetra të cilët vetëm kanë primtuar për asgjë nuk kanë bërë në këtë vend. Asnjë gjë për ndërtuar jetën e tyre. Dhe i them, po si do të bëjmë të largohemi të gjithë? Thot, më kanë thënë, unë Shqipërinë e kam në zemër. Imaginoni fjalën e tij. Kam Shqipërinë në zemër, po urrej politikën e cila nuk më ka dhënë mundësi të kem mirëqenie, të kem ekonomi dhe të ndërtoj familjen time në Republikën e Shqipërisë, në vendin tim. Kjo është rinia jonë. Ata nuk janë tradhtarët tanë. Ajo rini e cila është larguar nuk janë tradhtarët tanë. Ata për mua janë djem punëtor që po në ky shtet, kjo qeveri do kishte platforma të drejta ekonomike dhe punësimi, atëre do kishim ne shtet zhvillues dhe ekonomi qëndrueshme me reforma të qëndrueshme të cilat do të kishin gjithmonë buxhet për familjen e njerëzve, të qytetarve. Po pse jemi në politikë? Pse jemi në politikë? Në politikë jemi të japim popullit. Kush është mbi të gjitha? Nuk jemi në politikë të bëjmë vetëm karrierën tonë personale. Në politikë jemi dalur për popullin. Sakrifikojmë veten tonë për të përballur me të keqen. Ne përballemi me kundërshtarët politikë, se ne kjo është edukata jonë. Se për ne armiku kryesor është problemi kur qytetarët përballen. Diferenca e madhe. S'kush është sot realiteti politik në vend? Realiteti është se Partia Demokratike me Partinë Socialiste janë armik me njëri tjetrin apo bëjnë loj që të duken se janë armiq. Por realiteti është ata janë shok dhe ortak me njëri tjetrin. Ata janë shok dhe bëjnë gjithçka që të na heqin vëmendjen nga politika. Vëmendja nga politika nuk mund të na heqë askush, sepse ne si qytetar jemi politikan. Dua të sqaroj diçka. Kur diskutoni në kafene, edhe ju kap shqetësime për politikën, do të thotë se ju do të thotë keni interes. Mund të kritikoni, po nuk mund të shajmë, po mund të kritikojmë, sepse kritikat janë ato të cilët na japin gjithmonë progres, na japin gjithmonë mundësi për të përmirësuar të këqijat. Por ne si popull kemi bërë kaq shumë kritika tek politikanët tanë, tek Partia Socialiste dhe Partia Demokratike dhe ata po njësoj kaos, padrejtësi, varfëri, korrupsion e njëjta gjë. Që do të thotë, ne flasim, po ata nuk na dëgjojnë. Ky është realiteti. Dhe këtë realitet, sot Partia Zgjidhja, me këtë kongres, po vulos një histori, zoti kryetar. Sot ne jemi partia e cila do qeverisim vendin. Duan ata, s'duan ata, ne do qeverisim vendin me zgjedhje. Me zgjedhje të lira dhe të barabarta, por me vullnet të ndershëm. Të ndershëm, nuk marim ne pushtet në tavolin, ashtu si ka marrë për 28 vite me radhë Partia Demokratike me Partinë Socialiste. Nuk marim ne pushtetin me dhunë, nuk marim ne pushtetin me protestë. Ne marim me program, platform dhe vizion për vendin ton. Ate marim ne, diferenca jon. Ajo është diferenca jon. Me partitë e vjetra politike,
Prandaj zonja dhe zotri, duat edhe diçka dhe më lutem më lajmëroni edhe për orarin. Duat t'ju them edhe diçka më të rëndësishëm. Kandidimi i Zotit Kokdhima nuk është ndonjë gjë e keqe. Pse nuk është e keqe? Sepse Zoti Kokdhima si për Mars, po nuk ka kërkuar ndihmën e askujt. Manager, po nuk ka kërkuar ndihmën e askujt. Dhe në fund të fare, politikan, po kërkon ndihmën e popullit që të bëjë ndryshimin e Tiranës dhe të japi shqiptarëve shpresën e duhur në këtë moment historik për vendin. Këtë ka bërë Zoti Kokdhima. Dhe përveç kësajt, na ka dhënë edhe mundësin, dhe unë i cili kam këtë privilegj të flasë mbas kryetarit të partisë. Dëgjon, respekton. Zonjë dhe zotëri, pse po dalë sot, do ju them, edhe unë kam qenë pjesë një force politike. Por nuk kam pa kur kryetar partije të respektoj, të vlerësoj dhe të dëgjoj mendimin tëndë. Kam pa kryetar, këte do bësh, këte dhe këte. Por Zoti Kokdhima nuk e ka bë këte. Ka dëgjuar, është konsultuar, sepse në ka një qëllim të vërtet. Dhe qëllimi ti është të ndryshojmë Shqipërinë. Prandaj, nuk e don të vjetrën, po kërkon të rritë të ndryshojmë Shqipërinë. Këte do Zoti Kokdhima. Dhe prandaj, ne duhet të mbështesim... Prandaj, ne duhet të mbështesim si kryetarë të Bashkisë së Tiranës. Jam i bindur se Tirana do të ndryshoj, jam i bindur se Tirana do të me kryetarin Zoti Kokdhima, kryetar i Bashkisë së Tiranës, është realitet. Do bëhet sepse Shqipëria dhe Tirana ka nevojë ndryshimin. Zonja dhe zotri, kemi nevojë të ndryshojmë. Kemi nevojë të shikojmë përpara. Kemi nevojë të ecim. Kemi nevojë të drejtojmë vendin dhe duke drejtuar vendin, drejtojmë dhe jetën tonë, jetën tonë me standarde dhe me krenari. Jemi krenar që jemi shqiptar, jemi krenar për historinë tonë, e do të jemi gjithmonë krenar. Ju faleminderit shumë. Gjithë mirat. Për rezolutën për krizën politike dhe zgjedhjet vendore, ju lutem të mirëpresim Luiza Skënderasin. Përshëndetje të gjithë. Unë do ju prezantoj rezolutën e Kongresit të parë të Partisë Zgjidhja. Antarët e Partisë Zgjidhja, të mbledhur sot në Kongresin e parë, të shqetësuar për situatën kritike ku ndodhet vendi, për shkak të krizës politike institucionale ciklike e shumë vjeçare, gjendjes së rëndë social, ekonomike dhe në prag shpërthimi, ndërsa krimi ka marrë përmasa të frikshme dhe palët politike flasin vetëm për plasjet civile. U bëjnë thirrje leadershipit të PSPDLSI përgjegjës për këtë situatë që të ngrihen mbi interesat e ngushta vetjake dhe të bashkohen në një pakt të madh kombëtar me nevojën imediate për reformimin dhe hapjen e sistemit, si e vetmja rrugë shpëtimi nga kriza dhe garantimi të stabilitetit politik afatgjatë. Palët në konflikt të bëjnë hapa prapa për të bërë të gjithë të bashku një hap të madh për para, që do të rikthej përfundimisht votën e lirë, sundimin e ligjit, sovranitetin e popullit dhe hapjen e sistemit. Vetëm kjo do të japë fund tranzicionit lungues të vendit. Ju bëjmë thirrje partive dhe militantëve të tyre që të heqin dorë urgjentisht nga kërcënimet dhe planet për të çuar vendin në një përplasje të madhe civile, në rastin e zgjedhjeve të 30 qershorit. Kongresi konstatoi: 1. Burimi krizës është bllokimi reformës kushtetuese dhe asaj elektorale me marrëveshjen PS-PD për të mos lejuar çlirimin e zgjedhjeve dhe me lojën me Komisionin e Posaçëm të Reformës Zgjedhore për të mos shfuqizuar kodin zgjedhor. 2.
2, PSPD duhet të pranoj se kriza nuk zgjidhet me pazare, por me reformat që bëjnë të mundur rikthimin e lirive republikane dhe të të drejtave të sovranit të uzurpuara prej kryetarëve të këtyre partive, duke shfuqizuar ndryshimin kushtetues të 21 prillit 2008 me marrëveshjen Berisha-Rama. Shtyr zgjedhjet e 30 qershorit për në muajin tetor 2019. Reforma zgjedhore duhet të kryhet përpara zhvillimit të tyre. Për të mandatuar një qeveri teknike me bazë të gjerë, e cila duhet të përgatisë dhe implementojë reformën kushtetuese dhe reformën zgjedhore përmes një komisioni gjithëpërfshirës. Demokratizuar zgjedhjet me një KQZ dhe administratë zgjedhore të depolarizuar e tërësisht të pavarur, me një proces e ligj zgjedhor që garanton barazinë, ndershmërinë dhe lirinë e plotë të konkurrencës mes partive dhe individëve. Duke eliminuar favorizimin e partive të vjetra dhe diskriminimin e partive të reja, ndërsa votat duhet të ketë të njëjtën peshë për çdo subjekt apo individ dhe të numërohen në qendrat e votimit. Demokratizuar dhe reformuar me ligj partitë politike, të cilat duhet të zgjedhin përfaqësuesit dhe drejtuesit përmes primareve në parti. Kaluar në një parlament me 100 deputet dhe në një sistem majoritar të hapur me 70 zona, të korrektuar me proporcional kombëtar për 30 deputetët e tjerë. Ndaluar me kushtetut të kryebashkiakut, presidenti i Republikës dhe kryeministri të zgjidhen për më shumë se 2 mandate. Hequr të gjitha pengesat ligjore që i bën referendumet të pamundura. Kongresi vlerëson se hyrja e partisë zgjidhja në zgjedhjet e 30 qershorit nuk do t'i përmirësonte standardet e tyre të munguara dhe se zgjedhjet jo gjithëpërfshirëse e përçajnë dhe destabilizojnë edhe më keq Shqipërinë. Prandaj vendosi që partia zgjidhja të bojkotoj zgjedhjet e 30 qershorit dhe të kërkoj shtyrjen e tyre për në vjeshtë. Zgjidhja fton dhe partitë e tjera që janë regjistruar në KQZ që të tërhiqen nga zgjedhjet e 30 qershorit. Zgjidhja apelon trupin diplomatik në Tiranë, veçanërisht elitë e vendeve të BE-s dhe atë të SBA-s, që me përgjegjësi të lartë të ketë situatë të informojnë qeveritë e tyre për rrezikun që i paraqitet Shqipërisë, por edhe rajonit, pra nga konflikti mundshëm i partive të vjetra, për të mbajtur apo rimarë pushtetin. Ato duhet të bëjnë presionin demokratik që të zbatohet rekomandimi kryesor i OSBE-s për depolitizimin e plotë administratës zgjedhore dhe për garantimin me ligj të standardeve zgjedhore përmes një procesi gjithëpërfshirës. Mish ndërkombëtar të popullit shqiptar të rrisin presionin mbi qeverinë e Shqipërisë dhe mbi krerët e PD-LSI që të ulen urgjentisht me të gjithë faktorët politik dhe të tjerët të interesuar për të firmosur një pakt kombëtar për dhënien fund të krizave që përsëriten në vend prej shumë vitesh. Faleminderit. Ju lutem të mirëpresim në skenë nën kryetarin e partisë Vladimir Lulaj. Të nderuar delegat dhe delegate të Kongresit parë të Partisë Zgjidhja. Partia Zgjidhja u krijua para 2 vitesh sepse dëshironte dhe dëshiron që në Shqipëri të mos ketë më asnjë të varfër, asnjë të pashkollë, asnjë të papunë, asnjë të pastre, asnjë të papronë, asnjë të pambrojtur nga shteti, asnjë të pasigurt, asnjë të palir, asnjë të diskriminuar, asnjë të burgosur, asnjë të pashpres. Partia Zgjidhja u krijua sepse dëshironte dhe dëshiron që në Shqipëri rinia të ndërtoj jetën e begat, jo duke emigruar, por duke punuar me pathos dhe përkushtim brenda vendit të vetë, që brezat pasërohen,
të shtohen e të plakirohen, duke gëzuar të mirat materiale shpirtërore, arsimore, profesionale, shkencore, artistike, sportive, tradicionale dhe kulturore, duke jetuar në harmoni permanente me njëri tjetrin dhe ndëtuar ekonomin viabël kombëtare, sociale, familjare dhe individuale, me punë të ndershme dhe respekt reciprok, duke kultivuar konceptet ligji është mbret dhe populli sovran. Kurse shteti, si që ka thënë Lasalli, ka për mision dhe detyr të jetë roje nate për të mbrojtur kombin e vetë. Kryetari i Partisë Zgjidhja, vizionari zotëri Koqo Kokdhima, ka thënë, Partia Zgjidhja bën pjesë në matricën e alternativës strategjike të mirëqenies popullore. Kjo është partia rreshtuar në frondi politik të qendrës së majtë, që punon e lufton për të marrë pushtetin politik me synim dhe qëllim imediat dhe perspektiv për ta zhvendosur tërë popullin shqiptar djathtas në pikpamje materiale, pra ka si qëllim strategjik permanent të japë njerëzve të varfër mundësin për të pasuruar. Ju e dini se liderët e dyadës PD LSI kanë filluar të artikulojnë disa nga idetë e parashtruara me vizion, kompetencë, qartësi, racionalitet, inteligjencë dhe seriozitet nga Partia Zgjedhja. Midis tyre, drejtuesi i Partisë Blu dhe koordinatori i opozitës së re po bëldërisi me gjysmë zëri. Pasi dolën në opozit, se ndryshimi i kushtetutës së vitit 2018 pas ka qënë diçka e gabuar. Por askush nuk guxon të artikuloj atë mëtim që prej dy vjetësh e ka thënë dhe po e rrythot kryetari i Partisë Zgjidhja, zotëri Koqo Kokdhima, se më 21 prill të vitit 2008, pas marrëveshjes antikushtetuese, antikombëtare dhe antishtetërore të nënshkruar nga Sali Berisha dhe Edi Rama, brënda gjysmore u ndryshuan 11 nenet kushtetutës së 28 nëndorit 1998, që rrëzuan Republikën dhe vendosën sistemin destruktiv të kryetarëve të dyadës antipopullore PD-PS, të cilët një lloj si Luigi 14, mbreti diell në Francën e vitit 1655, që thoshte shteti Amun, morën tagër të emërojnë deputetët e kuvendit popullor dhe po sillen si sundimtar të Republikës, si kryeministrat mbretër pakuror. Prej 28 vitesh, Partia Demokratike, Partia Socialiste dhe LSI-a, plus vasalët e tyre kanë kultivuar shtetin politik destruktiv, ndaj detyra e Partisë Zgjidhja është të ndërtoj shtetin modern juridik në shërbim të interesave të përgjithshme të popullit, që një si sovran kushtetutën dhe ligjin e trajton si mbret. Triada PD-PS-LSI ka razuar Republikën më 21 prill 2008, ndaj Partia Zgjidhja, duhet t'ja rikthej Republikën Shqipërisë, kurse popullit shqiptar sovranitetin dhe demokracin përfaqësuese. Triada PD-PS-LSI ka pushtuar dhe sundon shtetin, ndaj Partia Zgjidhja do çliroj parlamentin nga zgjedha destruktive e partive shtet, për t'i kthyer popullit të drejtën për të zgjedhur drejt për drejt deputetët e tij, duke u rikthyer te kushtetuta e 28 nëndorit të vitit 1998, si dhe do të ndaj përfundimisht partit nga shteti, duke kufizuar rolin e subjekteve politik brenda pushtetit të deleguar elektoral, si pas verdiktit të popullit. Në këtë kuadër, pushteti i përkohshëm politik do të funksionojë si administrat ekzekutive 4-vjeçare, llogaridhënëse përpara kuvendit popullor, me nomenklatur të kufizuar si shërbëtore besnike dhe jo sundimtare e shtetit ligjor, si që ka funksionuar nga viti 1991 deri më sot. Partia Zgjidhja do të zgjidhë çështjen kombëtare, duke zbatuar idenë e erojit ton kombëtar Ismail Kemali, që ka thënë se Shqipëria duhet të bëhet një shtet federal me dy republika, ajo e Gegëve dhe e Toskëve.
Tashmë këtore dy republika ekzistojnë dhe mjafton organizimi i dy referendumeve popullore nga qeveritë e Tiranës dhe Prishtinës që do bëhemi një shtet federal me ekonomi kombëtare viable dhe mbrojtje të fuqishme. Raporti midis punës dhe kapitalit dominohet nga puna. Partia Zgjidhja në pushtet do nismojë miratimin e ligjit organik për punësimin e plot jo inflacionist dhe ndërtimin e sindikatave të pardalura ligjërisht nga pushtetet e përkohshme politik. Për të garantuar mbrojtjen sigurt ushtarake të atdheu dhe sigurinë e rendit të brendshëm do të bëhen reforma strategjike që do mundësojnë forca, mjete, teknik luftarake moderne dhe logistik me organizim dhe drejtim unik. Do të garantohet zbatimi nen për nen i statusit të ushtarakut, si dhe do të reformohet policia e shtetit për ta departizuar plotësisht, bërë më pak të dukshme dhe krejtësisht efikase në përmjet modelimit parandalues ndaj veprimtarisë keqbërëse. Ndërtimi dhe funksioneti i shtetit juridik do të japë për shumë kompetenca demokracisë përfaqësuese, duke i zgjedhur popullit dhe jo e mbëruar pushtetet politik, magjistratët, gjyqtarët dhe prokurorët. Gjykimi do të funksionoj me juri gjykuese vendimarrëse si pas modelit të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Për të garantuar një ekonomi kombëtare viable, do të funksionoj divizioni miks i gjandërmarisë, i cili do të kryej detyrat posaçme në kopaqe dhe kolufte. Partia Zgjidhja do t'i sugjeroj elektoratit shqiptar zhvillimin e një referendumi popullor për vendosjen ose jo të dënimit kapital me vdekje për disa vepra shumë të rënda penale. Dhe nëse populli do të bjerë dakord, ky ligj do të zbatohet për minimumi 10 vite, pastaj referendumi do të ripërsëritet dhe zhvillohet si pas verdiktit të shoqërisë shqiptare. Këto ishin mendimet e mia për para këti kongresit të shkëllqyër. Më lejoni të proras, rovë të populli shqiptar dhe shërbëtoria besnike e ti dhe shtetit juridik shqiptar Partia Zgjidhja dhe liderisa i vizionar zotëri Koqo Kokdhima. Për rezolutën për ndryshimet statutore, mirëpresim Joalba Bengu. Statuti Partisë Zgjidhja, me analogji, është vetë kushtetuta e partisë dhe antarëve që përfaqësojnë partinë tonë. Ky statut shpreh parimet dhe vizionet themelore të Partisë Zgjidhja, por mbi të gjitha mishron vlerat më të larta të demokracisë dhe prosperitetit. Në ndryshim nga statutet e partive të tjera, statuti Partisë Zgjidhja ka sjell një risi, të cilën madje as partitë më të vjetra nuk e parashikojnë. Dhe kjo është zhvillimi i zgjedhjeve brenda partisë me anë të primareve. Nga statuti i miratuar në korrik të vitit 2018, janë bërë disa ndryshime thelbësore, të cilat do t'i parashtrojmë si më poshtë vijon. Neni 4.4 ndryshon si më poshtë. Zgjidhja ka kolonën e vetë zanore. Neni 6 i statutit .1, qëllimi dhe vlerat ndryshon si më poshtë. Preambula e këtij statuti shpreh vlerat, parimet dhe vizionet themelore të partisë. Neni 8 liria e shprehjes ndryshon si më poshtë. Shtohet .2. Zgjidhja dëgjon dhe voton në forumet e saj platformat alternative, mocionet dhe fraksionet në parti. Mendimi ndryshe paraqitet me shkrim, si pas afateve dhe standardeve që parashikon ky statut dhe rregulloret e tjera të partisë për të përfshirë më pas në rendin e ditës së forumit kompetent përpara publikimit të tij. Ndryshon gjithashtu neni 15.4 regjistri i partisë. Për efekt të zgjidhjeve vendore dhe atyre politike,
do të aplikohen primaret mikse ose të hapura, sipas vendimit të kryesisë së partisë. Në nenin 18 bëhet gjithashtu ndryshim në pikën C. Të propozoj dhe ose të vetë propozohet kandidat përfaqësues i partisë në funksione publike të zgjedhura apo të emëruara dhe të njihet me veprimtarinë e përfaqësuesve të partisë në këto organe çdo antar i partisë. Në nenin 19, detyrat e antarit të partisë bëhen ndryshimet e mëposhtme. Shtohet pika G. Antari partisë të jap mendime e propozime për programin, statutin, strategjitë dhe programet elektorale të partisë. Gjithashtu ndodh edhe një shfuqizim në pikën F të statutit. Një antar i zgjedhjes zgjedh të jetë pjesë e një GZ-je ose të jetë i papërfshirë në asnjë GZ, pra të jetë i lirë. Ndodh ndryshime dhe në nenin 20, ndërprerja e përkohshme dhe e përhershme e antarësisë. Në nenin 20 shfuqizohet në pikën 2 shkronja B si më poshtë. Ndërprerja e përkohshme e antarësisë bëhet kur antari i partisë nuk kontribon në mënyrë aktive në realizimin e kauzave të partisë për një vit rresht dhe pse i ka pasur të gjitha mundësitë për ta bërë. Gjithashtu shfuqizohet edhe në pikën 3 shkronja B. Ndërprerja e përhershme antarësisë bëhet kur antari i partisë dënohet me veprim penal të formës së prerë të organeve gjyqësore. Në nenin 24.2, grupi i partisë politike zgjidhja GZ, ndodh ndryshimi i mëposhtëm. GZ-ja formohet nga jo më pak se 7 antarë partie. Në nenin 26.2, zgjidhja e kryetarit dhe sekretarit të GZ-s, ndodh ndryshimi i mëposhtëm. Mandati kryetarit është 2 vjeçarë. Mandati kryetarit ndërpritet në mënyrë të parakoshme, nëse jep dorëheqjen ose shkarkohet nga shumica e antarëve të GZ-s, për shkak të humbjes së besimit. Neni 31.2, sekretariati ekzekutiv në nivel bashkie. Ndryshon si më poshtë. Antarët e sekretariatit propozohen për të emëruar dhe shkarkuar nga kryetari i KBZ-s dhe miratohen nga kryesia e partisë zgjedhja në rajon. Në nenin 32, organizimi dhe ndarja e rajoneve, shfuqizohet pika 5 dhe pika 6, që janë rajoni për diasporën greqi me seli në Tiran dhe rajoni për diasporën itali me seli në Tiran. Përsa i përket nenin 35.4, kryetari i partisë në rajon, ndryshon si më poshtë. Mandati kryetarit të partisë së rajonit është 4 vjetë me të drejtë riemërimi. Neni 36, sekretariati ekzekutiv i rajonit ndryshon si më poshtë. Sekretariati ekzekutiv i rajonit është organ i politik i partisë në rajon me funksione ekzekutive dhe drejtohet nga kryetari i rajonit. Gjithashtu ndodhet një ndryshim në fjalinë më poshtme. Në rajonin 5 të përmendur në nenin 32, sekretariati ekzekutiv përbëhet nga sekretar për diasporën, shtohet pika 2, sekretar për shqiptarët etnik në vendet e Ballkanit dhe vazhdohet me pikën 3, sekretar për komunikimin dhe marrëdhëniet me publikun, sekretar organizativ, sekretar për eventet dhe logjistikën. Ndryshim tjetër është ai i nenit 37 në pikën 3, strukturat e partisë në vendet prise të diasporës. Ndodh ky ndryshim. Strukturat e zgjedhjes dhe rregullat për zgjedhjen e përfaqësuesve dhe funksionimin e këtyre strukturave përcaktohen me vendim të FKZ-s. Në nenin 41.3, kompetencat e Kongresit ndodh ndryshimi i mëposhtëm. Kongresi miraton kandidatët për kryetar i partisë zgjedhja dhe datën e zhvillimit të zgjedhjeve. Gjithashtu, po në këtë nen, shfuqizohet pika 3 e tij, i cili parashikonte se Kongresi zgjedh antarët për FKZ-n. Në nenin 42, përfaqësia, ndodh ndryshimi i mëposhtëm. Përfaqësia është organi i Kongresit që merret me administrimin e mbarvajtjes dhe Kongresit. Përfaqësia mblidhet të paktën një javë para Kongresit për përçaktimin e procedurës së punës, drejtimin e punimeve, procedurën e paraqitjes së dokumenteve dhe kandidaturave që do t'i paraqiten Kongresit, organizimin e punës për paraqitjen dhe votimin e kandidaturave për forume drejtuese e tjerë. Përfaqësia mblidhet gjatë punimeve të Kongresit, sa herë që çmohet e nevojshme
për funksionimin e punimeve të Kongresit. Në nenin 24.3, zgjedhja e kryetarit të partisë bëhet ndryshimi i mposhtëm. Kandidatët e regjistruar për kryetar partie duhet të miratojnë programin e tyre fillimisht në FKSD dhe më pas në Kongres për të fituar të drejtën e kandidimit. Ata nuk mund të hyjnë në garë pa marrë këto miratime për programin dhe vizionin e tyre për drejtimin e partisë. Në nenin 26 ndryshon shkronja C, detyrat e FKSD-s. Ndryshimi është si më poshtë. Miraton dokumentet që i paraqiten për shqyrtim e kompetencë Kongresit të partisë, si programin elektoral të partisë, projektet për ndryshime në statutin e partisë e tjerë. Gjithashtu kemi një ndryshim edhe në shkronjë një të poktineni, i cili është si më poshtë. FKSD-ja miraton normën përkatëse për zgjedhjen e përfaqësisë të Kongresit nga delegatët e bashkive dhe rajoneve, si dhe rregulloren e punës së përfaqësisë. Ndodh një ndryshim gjithashtu edhe në nenin 47.3, që është kryesia e partisë zgjidhja, KPZ, për bërja, drejtimi dhe funksionimi. Ndryshimi është si më poshtë. KPZ-ja përbëhet nga 21 antar të zgjedhur drejt për drejt nga FKSD-ja. Antarët e tjerë të kryesisë për shkak të funksionimit janë kryetari i partisë, kryetari i FKSD-s, nën kryetarët e partisë dhe sekretarët ekzekutiv dhe kryetarët e rajoneve. Antarët e tjerë dalin nga zgjedhjet e FKSD-s. Kemi një ndryshim gjithashtu thelbësor në nenin 53, që është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të Zgjidhjas, ose KQZZ. Ndryshimi është si më poshtë. KQZZ-ja është struktura qendrore përgjegjëse për përgatitjen, organizimin dhe mbikëqyrjen e zgjedhjeve. Përbëhet nga 5 antarë. Në nivel bashkie, ngrihet KQZZ-ja e bashkisë e përbër nga 3 antarë. Mandati i antarit të KQZZ-s është 4 vjetë. Komisionet zgjedhore në bashki dhe në njësitë administrative drejtohen dhe udhëzohen nga KQZZ-ja. Ndryshon gjithashtu neni 64, që është kodi etikës. Ndryshimi është si më poshtë. Brenda 12 muajve, nga data e hyrjes në fuqi të këtij statuti, FKSD-ja miraton kodin e etikës, i cili përmbledh rregullat, normat e komunikimit brenda radhëve të partisë dhe me zgjedhësit, parimet që duhet të përmbush çdo kandidat gjatë ushtrimit të mandatit si përfaqësues i zgjedhjas në organet qendrore dhe vendore të pushtetit. Kemi gjithashtu ndryshime themelore në nenin 66, që është për zgjedhja e kandidatëve për kryetar për këshilltar bashkie. Ndryshimet janë si më poshtë. FKSD-ja përcakton rregullat dhe procedurat për përzgjedhjen e kandidatëve për këshilltar dhe kryetar bashkie. KPZ-ja ka të drejtë të vendosë deri në 20% të listës përfundimtare të kandidatëve për këshilltar bashkie. Bite 10% e listës së këshilltarëve vendoset nga baza e partisë me një antar një votë dhe përmes zgjedhjeve paraprake mikse. Kandidatët për kryetar bashkie zgjidhen me primar miks ose caktohen me vendim të kryesisë së partisë. Ndryshim gjithashtu është në nenin 67.5, që është forumi rinor i zgjidhjas. Kryetari i zgjidhjas në bashki, pasi konsultohet me sekretarin ekzekutiv të zgjidhjas për rinin, me sekretarin e FRZ-s në rajon, miraton kandidaturat për kryetar të FRZ-s së bashkisë, të cilat hyjnë në konkurrim për të zgjedhur. Ndryshojnë gjithashtu një nen i rëndësishëm i statutit, që është neni 68.4, forumi i gruas i zgjedhjas, FKSD. Ndryshimi ndodhë si më poshtë në pikën 4, pra. Kryetari i zgjedhjas në bashki, pas konsultimit me sekretarin organizativ të zgjedhjas dhe me sekretarin e rajonit për FKSD-n, miraton kandidaturat për kryetare të FKSD-s në bashki. KPZ-ja miraton kandidaturat për kryetare të FKSD-s së Shqipërisë. Ndryshimi fundit është në nenin 74, që është zgjatja e mandatit të organeve të partisë. Vendos ndryshimi i mposhtëm. Mandati i kryetarit ekzistues të partisë zgjidhja, zotit Kosho Kogdhima, i cili është zgjedhur nga mbledhja e grupit nismëtar themelues në datën 29 prill 2017, zgjatet deri në zgjedhjen e kryetarit sipas parashikimeve të këtij statuti. Faleminderit.
Do më falni se unë do po flasë një dy fjallë jashtë skenarit. Unë jam Robert Meçani, jam profesor fizike dhe kam ardhur këtu me vullnetin tim se mora vesh që zgjidhja kishte kongresin e saj të parë. Unë me zotin Koço kam mbaruar bashkë fakultetin dhe e njoh që 18 vjeç, 19 vjeç. Dhe të gjithë folim këtu për Koçon që biznesmen i zoti, politikan, lider etj. Por duhet të thënë që ai ka qenë një nga studentët më ekselent të Fakultetit të Shkencave Natyrës, dega matematik në periudhën 79-84. Ka qenë në peshën e studentëve të matematikës ekselent, që mbaroi 5-vjeçarin. Dhe kjo jo për rastësi, por me vullnetin e tij, me një vullnet i jashtëzakonshëm, që tash duhet të flas shumë për këtë gjë, domethënë po nuk po zgjatem. Ai arriti aty ku është sot. Fal kurajos, fal këmbgulljes, fal vizionit të tij. Të gjitha veti domethënë që ne si kemi, por ai i ka. Dhe kjo është ajo që ai u bë sot lider, qoftë politik, qoftë biznes, u bë deputet etj. Aty ku është sot pra. Kishte diçka për pjesëmarrjen tonë këtu. Se në fillim salla u mbush plot, pastaj filluan një nga një, domethënë sikur po boshatisen një 10-15 veta, domethënë që ikën. E kam fjalën që të gjithë ne kemi nga një flamur të ndorë. Dejmë sot, unë thash nuk jam antar i partisë, jam simpatizant, jam mik i Koçës, e kam taku jo shumë herë, do më thënë, rralë, po sa herë e kam takuar me magazinë e problem, do më thënë të vogli që kam pas, dhe këtë gjë a e ka bërë me të gjithë njerëzit që ka takuar. Është ajo fjalë që tha ai zotëria për para. Pra i pret dhe mundohet ju zgjidhë të gjitha hallet që kanë. Aty ku ka mundësi. Ne kemi votuar herë me Partinë Demokratike, herë me Partinë Socialiste, tash 30 vjet tranzicion dhe në fundit çfarë pam? Pam ndryshim klanesh. E merr njëri klan, e çon klani tjetër, janë bërë bunker, nuk qahen, janë po ato njerëz që janë punësuar në administratë me PD-n, po ata që janë prapë me PS-n, ata bashkëpunojnë njëri me tjetrin, vetëm pasurohen njëri me tjetrin dhe Shqipëria ka ngel stagnacion në vend numro. Prandaj, si që jemi këtu, jemi 200 vetë, 300 vetë, kemi familje tona, kemi fisët tona, ti bëjmë të gjithë bashkë që të votojmë për një alternativë të re, për alternativën zgjidhja. Se këte me këto ngopëm, ngopëm me PS, me PD. Të dyja palët janë njësoj, bashkëpunoj njësoj, vetëm për të pasurohen njëri me tjetërin. Prandaj, në qëse kemi ndorë gjithë nga i flamur, besoj se e kemi, ti ngrejmë lartë edhe të bërtasim të gjithë. Zgjidhja, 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 zgjidhja. I uroj zotit Koçon suksese dhe zgjidhjes të arrijë domethënë nivelet më të larta, qoftë në zgjidhjet lokale, qoftë në zgjidhjet e përgjithshme. Faleminderit. Ju falenderojmë shumë. Mirpresim në skenë zotin Sulejman Abazi. Faleminderit. Përshëndetje për të gjithë. Pa letër, por dy fjalë të thjeshta, të drejtë për drejta, sepse këtu dëgjuam raportin që mbajti zoti Koço, në të cilin u respektuan të gjitha parimet shkencore, të politikës, të diplomacisë, të çështjeve ekonomike, të çështjeve sociale, të çështjeve kushtetuese. Ska më mirë, ska ku të vej, pra raporti merë notën 10 për mua. Çështja është që të vëmë gishti në plag dhe të mendojmë që jo më në atë psikologjin alla shqiptarqe të deri tanishme,
që bëjmë një kongres, bëjmë një event, bëjmë një takim, dhe pasaj mendojmë, shkojmë në shtëpi dhe mendojmë se kemi kryer detyrat. Përfundimi i detyrave që dalin nga ky event është fillimi i punës, sepse tashmë në 30 vjet e kemi kuptuar mirë se çfarë ndodh me ne, me një shoqëri të smur, psikologikisht, mendërisht, por dhe nga shumë probleme të tjera. Dhe jemi ne ata që i vuajmë në shpinë të gjitha pasojat e një sistemi politik të degraduar, të kalbëzuar dhe të dështuar. Jemi ne ata që vuajmë pasojat e një kushtetute që ka 1000 vrima për të abuzuar shteti dhe pushteti politik. Jemi ne ata që shkojmë mbas partive politike tradicionale, që deri tani vesh na kanë premtuar me demagogji, me hipokrizi dhe gënjeshtër, me grabitje të djersës dhe të gjakut ton. Dhe ne nuk mundet më, mbas 30 vitesh të kësaj sëmundje gjithë përfshirëse, të kalojmë si çdo herë nga shiu në breshe. Shqipëri sot i duhet një alternative re politike. Dhe prandaj ne të gjithë tu jemi në këtë sallë për të kuptuar se jashtë mureve të kësaj salle është një popull që kërkon të dalë në rrugë, po pse do të dalë dhe për këtë do të dalë. Është një popull që kërkon të ndryshoj jetën e tij, po si do ta bëj, në çë rrugë do të shkeli. Është një popull që kërkon të administroj dhe të shijoj djersën e tij, po si. Pra, situata që jemi, nëse miri, si që tha dhe në raport, dhe jam i bindur që këto gjëra i keni dhe ju në ndjesin tuaj, të brëndshme, në dëshira tuaja, për një jetë më të mirë, kjo situatë duhet të ndryshoj, dhe ne kemi mundësin që këtë situatë të ndryshoj, për mos ju lodhur me fjalë, sepse këtu u than të gjitha gjëra, dhe ne ndjej mirë ato që ka kemi brënda, dhe që na imponon një jetë atje jashtë, ta fillojmë këtë punë, të kërkojmë, të këmbgulim, të shtohen në radhët, në mënyrë që kjo alternative re politike, shkencore, të vijet në shërbim të të ardhmes Shqipërisë. Shqipëria nuk mund të vuaj më një klasë politike të degraduar, një klasë politike që si majtas dhe djathtas janë të gjithë në një tavë, janë bashkëpunëtor të grabitjes pasurisë kombëtare, të nëpërkëmbjes së interesave të Shqipërisë, të nëpërkëmbjes së interesave kombëtare. Të mos harrojmë, ne jemi në Tiranë, në metropolin e shqiptarve, por jashtë kufive tanë kemi dhe 2/3 e popullsisë dhe territorëve, të cilët i kanë sytë prej këtej. Ne jemi në kushte të reja dhe të më të favorshme se sa kemi qenë 20 vite më parë, sepse tani kemi dy shtete dhe presin që të certifikohet edhe shteti i tretë. Ne kemi të gjitha mundësitë për një perspektivë të shkëlqyer, por frenimi dhe gjithçka tjetër, konsumimi që i bëhet energjive pozitive të kombit tonë nga kjo klasë politike, përfundimisht do të marrë fund. Mos zgjatem, ju uroj shumë sukses. Jam bashkë me ju me kontribute sa herë që do të jetë nevojshme, në mënyrë që ky mendim politik alternativ për të ardhmen e Shqipërisë të gjejë zbatim. Faleminderit, suksese. Ju lutem të mirëpresim Sadrit Danaj. Përshëndetje të gjithëve. Unë vi nga qyteti, një nga qytetet më bukura të Shqipërisë, që është Vlora, për të sjellë përshëndetjet e gjithë edhe mbështetjen e gjithë antarësisë, simpatizantëve edhe qytetarëve të Vlorës për këtë kongres dhe vendimet që do të merreshin apo që tashmë janë u bën në fakt edhe u theksuan si në raport, ashtu edhe në ndryshime statuore
edhe në gjitha përmirësimet e tjera që ndodhin në këtë kongres. Ky kongres vjen pas 3 vjetë përpjekish, shumë mëdhaja, ku partia Zgjidhja lindi si një mision, si një mision për të kthyer popullit, për të kthyer popullit pushtetin që politika e vjetër ja kishte e grabitur. Unë kam shumë gjëra për të thënë, sepse në të gjitha fenomenet e sotme që diskutohen, edhe jashtë kësaj sale, edhe në media të përditshme, gjithë Shqipëria e vuan nga shumë plagë, të cilat edhe qyteti im i prezanton ato, por nga që jemi në sezon turistik, nuk dua të futem në thellësit këtyre plagëve edhe kësaj atmosfere që në përgjithësi politika me të gjitha format mundohet t'i aprishi këtë momentin kur të gjithë aktorët e turizmit, po dhe qytetarët e Vlorës presin që të afrohen turistët, t'i mirëpresin, dhe ndërkohë politika fillon edhe bën të kundërtën. Sepse ata nuk kanë mision interesat e qytetarëve, por kuptohet që janë më të rëndësishme pazaret e tyre. Prandaj edhe Zgjidhja lindi si një mision për të u kthyer pushtetin qytetarëve. Tani është një sezon ku edhe disa ndërtime në qytetin e Vlorës, si Lungomarja, po edhe ai bulevardi janë bërë dhe njerëzit komunikojnë pak më lirshëm. Dhe në çdo vend që ndalem takoj prindër që flasin me lehtësim, por edhe me merak se u kanë ikur fëmijët në Gjermani. Disa të tjerë në një kamp azili në Francë, apo të tjerë akoma të buzëqeshur e kënaqur se djali apo vajzës tyre u kishte dalë emri tek lotaria amerikane. Kishin dy net pak gjumë duke klikuar të portali dhe ankoheshin të kompanitë e internetit se nuk u hapi faqa, por në fakt kishte erën serveri lotaris nga ngarkesa e afro gjysë milion klikimesh një konsisht. Këto janë sot shpresa e bashkëqytetarëve të mi, hallet e gëzimet e tyre, të kënaqur që fëmijët gjejnë një rrugdalje shpresdhënse jashtë vendit, por dhe të i dhuruar nga vetmia e malli më pasën. Vlora sot për kundër gjithë bekimeve që i ka dhënë natyra, paraqitet si një qytet në luftën bazike stërmundimesh e përpjekjesh thjesht e vetëm për të mbijetuar. Luftë mbijetese ekonomike, intelektuale e vlerash njëzore. Vlora është qytet që ka për deputet kryeministrin e Shqipërisë, e me gjitha të ajo vuonë papunësin më të madhe në shkallë vëndi. Niveli i pagave është qesharak dhe zorë se mund besohet se është i mjaftushëm për një jetesë normale në kushte që çmimet rritën gjithmonë, taksat po ashtu, inflacioni po e po. Shembulli këtyre është mbyllja dhjetra bizneseve, apo më keq, shumë prej tyre që mundohen të operojnë ilegalisht pasi nuk ja dalin të paguin dot taksat. Varfëria, mizeria dhe krimi janë kryefjalë e kohës sotme në Shqipëri e nuk ka si kësaj aksiomi të shpëtoj dhe Vlora. Për ta bërë më të qartë situatën, po ju sjell edhe dy raste shumë të freskëta sa i plagët e aktualitetit të sotëm, sa qesharak, aq edhe të dhimbshëm të nderuar miq. Takoj një shokun tim sipërmarrës që kishte mbi 4 muaj që përpiqej të merrte një vërtetim nga Këshilli i Qarkut, nga kadastra, që kishte paraqitur nëse pjesa e tokës ishte trull apo pemtore. Bëj fjalë për një parcelë në Lungomare. I kthenin përgjigje të arbitrshme, vetëm për të vonuar. E i shkreti në fund kishte paguar 2 milionë ca lekë, pasi nuk kishte asnjë mundësi ta merrte. Ç'të bëja, më tha. Duhej jo ta hidhja në gjyq, ku mund të humbisja vite edhe lekë apo të paguaja këta. Më leverdisi më mirë kështu.
Pak më tutje takoj një shokun tim të shkollës, nga zona e Radhimës, i cili kishte shumë pronat familjes në buzdetit në atë zonë, dhe që kishte rënd dakord me një firmë ndërtimi. Kishte disa vite që negocionte me të, e pasi kishte rënd dakord për bashkëpunim, kishte quar dhe kërkesën për aplikim për leje ndërtimi. Kishte kohë që priste dhe smerte përgjigje, ose e refuzoni me argumentat sajura e pa lidhje me kërkesat ligjore. Po mundohet të kontaktonte me ndonjë të njohur të kryetarit të bashkisë, e pas shumë mundimesh u takua. Sa e takoi, i thot sekretari, vete e ke fajn, po ti atë për dës gjete për ndërtim, lëre atë dhe gjej një tjetër ose ta gjejmë ne, po nuk e gjen dot. Po i kam 3 vjet që e kam mbyll dhe punoj me të, i thot ky shoku. Kam kontrat ligjore dhe s'mund ta prish. E shtë thuash, pas shumë përpjekish, e mbylla me dy fishin që japin të tjerët, më tha. Këto janë vetëm pak raste nga ato të përditshme të qytetit tim, pa përmendur ato qindra e mira, pa mundësi apo të kërrusur nga hallet e problemet deri te buka e gojës. Pra ta nuk kujdeset askush, e s'do t'ja di as roja institucioni e Lere Mëtej. Pushteti lokal në Vlorë, me një mentalitet të theksuar pavësi e inteligjence profesionale, ka kaq vite që interesohet vetëm për imazhin e tij në media e faqe interneti dhe as pak për hallet e vërteta të jetës në Vlorë. Megjithatë, vlonjatët si askund bot janë njerëz që e rilindin shpresën brenda tyre. Dhe kjo fal karakterit të fortë e virtytit. Ka shumë vlonjatë të ikur jashtë shtetit e që vazhdojnë të ikin e braktisin këtë vend, por ka dhe shumë të rinj që po rriten mbi bazën e dinjitetit dhe krenarisë që nuk pranojnë të shiten apo të tallen. Shembulli kësaj është reagimi i rinisë studentore në 10 janar ku shumë prej tyre sy për sy me kryeministrin, jo vetëm që treguan dinjitet qytetarie, por të reguan dhe se Vlora e ka një të ardhme dinjitoze, duke zgjuar shpresën dhe besimin në vazhdimësinë e historisë dhe vlerave të këtij qyteti të rrallë. Të nderuar zotëri, po cila është rrugdalja nga kjo gjendje, si mundet të korrigjojmë këtë sistem të korruptuar, vetëm duke e shkatëruar këtë sistem, i cili nuk i duhet askujt. Ky palo sistem, vetëm sistem nuk është, dhe Lere pastaj t'i shtosh edhe fjalën demokraci. Për të mos e lëmë pa emër, shpesh e quajmë dhe demokraci hibride. Të nderuar pjesëmarrës, antarë simpatizant për krahasë mbështetës të zgjidhjes, është një moment shumë i rëndësishëm që të reagojmë me forcë kundrejt këtyre fenomeneve dhe që të dalim nga kjo situatë, duhet që të gjithë të bashkohemi programit që ka zgjidhja për marrjen e pushtetit kryetarëve të partive të vjetra dhe të ja kalojmë atë popullit i cili të zgjedhë më mirë, të zgjedhë bijë dhe bijat më të mirë për të drejtuar e për të çuar përpara këtë vend. Faleminderit. Unimet. Ju lutem të mirëpresim nën kryetaren e partisë Silva Bello. Përshëndetje. Unë sot kam vendosur të flas para jush direkt pa përgatitur asgjë. Te këtë e kam bërë vetëm për një qëllim, vetëm për një arsye të thjeshtë. Dua që të komunikoj direkt me ju dhe të transmetoj mesazhin që e kam përgatitur tani ndërsa ndiqja kolegët e mi duke folur. Të nderuar delegat të Partisë Zgjidhja, të Kongresit të Parë të Partisë Zgjidhja. E kam ndjekur me admirim kryetarin e Partisë Zgjidhja në misionin e tij të madh në përpjekjen për të ndryshuar Shqipërinë. Dhe mendoj se në këtë fazë që jemi, përveç rritjes së radhe të kësaj force të re politike, për të bërë të mundur këtë mision që kemi, i cili për të thënë të drejtën është një mision shumë i vështirë, duke pasur parasysh
se në krahun tjetër kemi dy forca politike që në fakt për mua janë një, po bëjnë sikur. Dhe kam një vërejtje. Dhe them që partia Zgjidhja duhet të ofrojë sa më shumë në radhët e saj intelektual, kapacitete njerëzore për të bërë të mundur për mbushjen e këtij misioni kaq të vështirë, po shumë jetik për situatën në të cilën ndodhet Shqipëria. Dhe në qoftë se nuk i afrojmë si antar të partisë Zgjidhja, të paktën t'i kemi mbështetës, t'i kemi simpatizant, t'i inkurajojmë për të thyer heshtjen, sepse sinqerisht heshtja e tyre më vret. Dhe mendoj se duke i bërë ata që të jenë në krah ton, jo si forcë politike, po në krah të Shqipërisë, ne do të bëjmë të mundur realizimin e këtij misioni kaq të madh në një situatë kaq të vështirë në të cilën ndodhet vendi jonë. Ju përshëndes dhe ju falenderoj shumë. Faleminderit. Ju lutemi të mërpresim shpëtimin e Zëngjiu. Zonja e zotrin ju lodhët pak të ashtë i bënë se zgjas. Dhe si fillim, të të japë një përshëndetje të zjarët. Për fjallën e ti elokuente dhe me nivel të lartë politik, Zotit Koqo Kokdhima. Zonja dhe zotrin ju të ngrinja të gjera pikante të mamësi nga klasa punëtore, që Zotit Koqo e di shumë mirë. Që mund të presësh nga një qeveri që së mban era djerës, ku mungon vetëm parakuria. Dhe në këto moto, unë them që Koqo Kokdhima të zgjidhet kryetar bashkije për gjithë popullën e Tiranës, sepse mban era djerës dhe e di erën e djerës së punëtorit. Zonja Clinton në fushatën e 92-shit thot, si kur këto fjali thot për ne sot, njerëzit tek ne janë katandisur deri në atë pikë sa ta konsiderojnë heshtjen të drejtë, madje të domosdoshme. Pse? Nga frika, nga pasiguria. Kjo është Shqipëria sot, apo jo? Ndaj, unë gjëndem sot këtu para jush se e kam shpirtin plot me mlef që ma gatuan e ma përzien pyetja. Pse ne shqiptarët jemi kaq keq? Ne votojmë akoma e japim jetën para ta, e thash dy herë, jo e nga trova, që drejtoj e ideoj në 97-ën, që krenohet me 21 janarin me kanunin e Lek Dukagjinit, e ne prap para ta vritemi. Që ne të ndryshojmë, duhet të thyejmë murin me tullat PS-PT. Ne duhet të luftojmë, të sakrifikojmë për teren, të mos marrim rrugët nga sytë këmbët. Prandaj të thrasim sa ta shambim këtë godinë. Koqo Kokdhima, na duhet ndryshim, me ballë me bajgat e visi hyllit, e visi dolit. Ne përveç saj thirje, duam dhe thirjen tjetër, duam të jetojmë se jemi njerëz, se Zoti na ka bërë njerëz, dhe hajtë jetojmë si njerëz, edhe pse nuk do Sali Berisha. Shoku im i vjetër Vladimir dje, jo më larkë se dje, kur po bisedonim për kongresin sot, më tha, shoqërish pëtim po të them, jo kaq fort kur vlasim për institucione. Jo të gjithë janë të këqi, prandaj, kujdes, më butë, drejt në duke. Ama makinës tënde një kandele mos i punoj, ti po e sforcove, ajo i prish, akoma gjërat të tjera. Unë kam ardhur këtu t'ju propozoj se piramida vrastare OPG, prokurori varrëmise shkatëruese, duhet të ndryshoj, se zbën mundësish sot, nesër është vonë. Jam dakord me blokimin
që i bëri presidenti ligjit për vettingun e policisë dhe shoqëbas. Mos u tërhiq, president, o Kosoko Gdhima, o delegat të kongresit, po fute në burg njerëz të pafajshëm, dhe këta i di me emra, po sot nuk është kohë. Zotërin, me qënë se kam disa kohë që po mere me statusin e minatorëve dhe me shumë gjyqe që minatorët, i kam gjera konkrete këta, që minatorët të marin pensionet e tyre qesharake nga 100.000 lek, shkojmë një gjyqe se janë dje, i kanë djegur dokumentat, dhe ata e dinë se qeqë. Gjysma jetës ju shkon në gjykatën e apelit. Kjo është liri demokracia, kjo shprehje ka një sinonim, hajdutëri, kjo është demutkacia. Shoku im Ladi, makinën e prishur që thamë lartë, po të duam ne e regulojmë. Përgjigja ime është kjo, zduan ata, prandaj zbëhet asgjë. Unë tani po bëj fallxorin për sigurime shoqërore. Jo më shumë se 5 vjet. Dijeni të gjithë ju që dëgjoni sot këtu, sigurime shoqërore do të kthehen në sude. E të përtasim në të gjithë pastaj. Duam paret tona. Të tjerat pasoja i dini vetë më mirë. Ndonjëri ka njerëz edhe në sharr, atje me shtëpi ata do të jepen pa lekë. Unë i propozoj këtij kongres që zgjidhja ta ketë një nga shtyllat e reformave përfitore ringjalljen e sigurimeve, që unë do ta quaj gjakun oksigjenin e moshës së tretë. Kjo gjë do të na jepte shumë vlerë dhe në opinionin publik. Ne të gjithë duam ndryshim, po nga e presim ndryshimin? Nga Zoti? Jo. Në herën e parë duhet të ndryshojmë trut, mendjet tona, që të shkërmoqet tulla PD PS. Po e përsëris, ne duhet të ndryshojmë trut, mendjet tona, që të shkërmoqet muri me tulla PD PS. Në qovë se nuk e bëjmë këtë ndryshim, çdo bëjmë? Po ju pyes të gjithve, ju lutem, të gjithve në këtë salë, më këthejnë një përgjigje, larkë qovë të Zotë, në qovë se vdes, saliu i vëqë hyrit, e ky gjati këtu i sotëmi, çdo të bëhet me ne? Përgjigja ime është kjo, o të ndryshojmë, o të vrasim veten për liderët tanë të shkatërimit, pa shpresë e besim, s'ka asgjë. Ne duhet kemi besim, duke pritur nga Zoti, s'ka asgjë. Po ju them diçka, ra hoxha nga gjemija, po desh dhe duart e mija. Përshëndetje, Kosovë e Fima, të lutem, me moton, shkon bashki, se mban era djers. Nga bashkia Maliq, mirëpresim Shaban Kupe. Përshëndetje Zoti Kryetar, përshëndetje të nderuar kongresmen, antarë dhe simpatizantë të Partisë Zgjidhja dhe të këtij kongresi madhështor. Unë quhem Shaban Kupe dhe jam përfaqësues i bashkisë Maliq. Duke filluar që nga Tirana, Partia Zgjidhja me në krye Zotin Kongdhima do e qoj Lali Fikun, që më parë nga një shitës i thjesht ambulant, që tregton të fiqë të butë dhe me leket e fiqëve arriti të bënte një dasëm në kala që do e kishtë e zili dhe vetë prince i mbretërisë bashkuar, kryetari jonë këtë person këtë herë, bas zgjedhjeve, do e dërgoj duke bërë pekmes, po kësaj herë me një ndryshim fare të vogël. Ky ndryshim është që sepse fiqtë nuk do të jenë më të butë, por do të jenë të egër. Sot në situatën që ndodhemi dhe që ndodhet vendi, është fare e thjeshtë për të folur. Ku ekonomia e vendit vazhdon të rënohet çdo ditë më tepër, ku të rinjtë e këtij vendi shpresë kanë vetëm largimin prej atdheut tonë, ku biznesi i madh dhe i vogël
kure çdo ditë më tepër. Ku pensionistët nuk arrin të blejnë dot as medikamente, ku shëndetësia falas ish veç mashtrim dhe fasadë, ku buqësia vazhdon të lëngojë dhe fshatari nuk arrin të tregtoj dot prodhimet e tij që i ka bërë me aq mund dhe aq dirë, dhe detyrohet të hedhin në kanal ose duke i mbetur stok derisa ata të kalmen, ku subvencionet dhe inputet bujqësore mbeten thjesht një mirazh, ku ende vazhdojnë të punojnë tokën e tyre bujqësore me parmenda si në shekullin e 14, ku ende vazhdojnë të ngadalcojnë vetingun, e dinë që do që po u troket në dera, si ajo e çadrës ku në këmbim u dhanë për lulin 30 milion euro për pallatin e vjerit të tij, ku të gjithë e dimë eksaktësisht që ai pallat nuk ishte i vjerit të tij. Dihet se kujt i përkiste ai pallat dhe marrveshja e 18 majit ishte pallati që u kthye lekët lulit. Që sot borxhi publik ka arritur kulmin, ku sot çdo fëmijë që lind, që del nga barku i nënës, ka borx rreth 200 euro për person, ku bashkitë janë kthyer në vilajete dhe pashallarët që i drejtojnë, piksinimin e tyre kanë veç kleptomaninë dhe pasurimin e tyre dhe familjarëve të tyre dhe njerëzve të rrethit të tyre shoqëror që i rrethojnë. Prandaj, pakti kombëtar i propozuar nga kryetari Zoti Kokdhima dhe Partia Zgjidhja i tmeroi këtë ajdutën e veriçëm të politikës shqiptare. Ku ende reforma zgjedhore vazhdon të mbetet peng dhe pezull i dy partive të vjetra. Por më absurde dhe paradoksale është që ende ose Bell Diri vazhdon dhe të certifikoj rezultate dhe votime. Prandaj, të rinjë dhe të reja, gra dhe bura, shqiptar dhe shqiptare, ky vend do të bëhet por kryesisht ju bëthirje të rinjëve të bashkohen me programin dhe projektin e Partisë Zgjidhja, që pas zgjedhjeve vendore të mos jetë gjithmonë vonë siç ka qenë deri më sot, mjafton veç vizion dhe dëshirë nga ana juaj, që ky vend të mos shkoj drejt destabilizimi siç e dëshirojnë trioja e famshme PD, LSI dhe PS. Partia Zgjidhja është një parti e hapur për të gjithë, ku vlerësohet çdo person, qoftë ky bir apo bie një shoferi, muratori, sanitareje, oficeri sigurie, punëtor krau apo dhe tjera, apo dhe çdo lloj statusi shoqëror. Në Partinë Zgjidhja nuk paguhet araçi për kërbaçi. Sepse çdo kush nga ju është Zgjidhja, sepse ti je vetë Zgjidhja. Duke ju thënë të gjithëve së bashku suksese dhe fitore në zgjedhjet e ardhshme vendore, ju faleminderit. Sken, Arben Rozhani. Tani, pas fjalimeve me ton të lartë të shpëtimi dhe Shabani, shpresoj të mos duke mund me ton të ullët, por ishin fjalë shumë të sinqerta dhe i falenderoj. Mirëdita gjithëve, antarë dhe drejtues të Partisë Zgjidhja, miq dhe të ftuar. Në këtë ditë të shënuar të partisë, të kongresit të parë të saj, dua të bëj një rrëfim që dua ta ndaj me ju për herë të parë, dhe nuk ka vend më të mirë se këtu. Në vjeshtën e vitit 2016, dëshmitari është në sallë, Zoti Kokdhima më tregoi nismën për krijimin e një lëvizje brenda PS-së. Sepse atëherë ishte akoma antari i asamblesë dhe sekretar,
do të thënë para se ta largoni me dhunë nga asambleja. Dhe më pyeti se çfarë mendoja. Nuk e di se sa i sati kam qenë që ma ka thënë idenë vetë zoti Kollima, por mbaj mend që isha kundër. Edhe ja argumentova se pse nuk duhet të krijonte një lëvizje politike. Sepse përvoja ime e parë politike ka qenë një parti e cila ishte krijuar nga ish ministra të Partisë Socialiste. Atje motori i krijimit të partisë, i afrimit të njerëzve, ishte vetëm paraja. Do të thënë, atje ishin mbledhur të gjithë ish ministrat e një qeverie të viteve 2000, një ish kryeministër dhe motori kryesor, ideja kryesore ishte që duhet të bëjmë një parti, duhet ta bëjmë të fortë, sepse ne duhet të hyjmë në qeveri, ne duhet të marrim postet, duhet të marrim favore, duhet të ndajmë. Dhe kështu ka ndodhur, ju e dini, jeni dëshmitar për këtë që ka ndodhur. Ja tha shkrytarit argumentat e mia kundër, po më përgjigj se nuk ishte ky motivi për të vitalizuar një lëvizje të re politike brenda PS-s. Edhe besoj që koha ka vërtetuar që zoti Kollima ka lënë shumë pushtet, ka lënë edhe shumë pasuri për të demokratizuar partinë, ku ai ishte deputet për 30 muaj, por që për fat të keq nuk e lanë ta bënte dhe u detyrua të largohej. Pas 2 viteve, çfarë kemi bërë ne sot? Dhe duhet të bëjmë një bilanc për partinë Zgjidhja. Mendoj se politikisht dhe mediatikisht kemi bërë shumë. Kryetari ma ka djegur një pjesë të fjalimit, sepse ka përmendur shumë nga tezat e artikuluara nga partia Zgjidhja dhe nga i vetë personalisht, po edhe që kur ishte deputet. Po të mos ishte kjo parti e re, ju garantoj që nuk do të trazohej ujë i ndenjur në moçarin e politikës shqiptare. Nuk do të kishim sot ato teza që janë bërë shumë popullore, si që janë reforma zgjedhore, si më e para që do të reformoj dhe demokratizoj vendin. Nuk do të ishin zgjedhjet para prake në parti, apo si që një ndryshe primare. Nuk do të ishte depolitizimi procesit zgjedhor me një KQZ jo politike dhe me të gjitha komisionet, me njerëz pa parti. Nuk do të ishte rikthimi i votës së popullit të vjedhur nga partitë. Zgjedhja përfaqësuesve të popullit në votën drejt për drejt dhe jo nga disa kryetar partish, siç ndodh për 30 vitesh. Nuk do të ishte rikthimi i vlerave republikane, zhbërja e të gjitha marrëveshjeve turpëruese konstitucionale që kanë rënuar ekonominë dhe xhepat e shqiptarëve. Nuk do të ishte teza aq e famshme dhe e bërë popullore tani e kthimit të kanabisit në ekonomi shtetërore, duke u marrë trafikantëve që janë të lidhur me qeveritë. Dhe të cilat, këto të gjitha janë bërë pjesë e ligjërimit tonë të përditshëm politik dhe mediatik. Kam një debat të përhershëm me zotin Kollima. Të gjithë i marrin tezat e partisë Zgjidhja dhe të ati që i thotë. Ju kujtohet besoj 2 vite përpara, kur Basha ngriti për 3 muaj çadrën në bulevard për balkë ministrisë. Edhe nxori slogani Republikës së Re. Më thënë, ishte një vjedhje e hapur. Tani edhe shoqëria civile po bën të njëjtën gjë. Edhe në PS i pranojnë tezat e Partisë Zgjidhja, por nuk e thonë se kanë frikë kryetarin, çfarë bën. Tani së fundi, me 22 prill, nis mathurje, që është një lëvizje e shoqërisë civile, nisim mbledhjen e firmave të qytetarëve për peticionin për të ndryshuar kodin zgjedhor. Kollima mbaj mend atë ditë ka shpërndar më një herë në faqen tonë të rrjeteve sociale. Unë nuk e bëra me gjithse e pashë si postim, sepse nuk isha dakord. Sepse ne që kemi punuar në media, alë këtu ka njërë që kam punuar në media, e dim sa e shenjtë është kjo puna copyrightit, dhe më thënë nuk mund t'i marim dikujt një lajmë që e ka provuar vetë. Por kryetari tha se rëndësishme është që çdo tezë e hedhur, prej nesh të mbështetet dhe të shpërndahet. Nuk ka rëndësi për copyright. Dhe mendoj se ketë drejtë. Tani e rëndësishme për Partinë Zgjidhje është materializimi në ligje i këtyre tezave që janë objekt diskutimi politik dhe popullor. Mendoj se duhet kohë. Kryetari më ka thënë para 2 vitesh ose 3, mos gaboj, duan 10 vite. Shumë janë. Por ka përshtypje që do të jetë një kohë e fituar pas 29 viteve të humbura të tranzicionit të dhimbshëm që kemi kaluar.
Partitë e kryetarëve nuk e kanë frikë njëra tjetrën, sepse bëhen bashkë kur janë gati për ujdinë e rrallës, siç mund ta shohim së afërmi. Por ato i kanë të merë tezat e partisë zgjidhja. Dhe po të kishin mundësi, ka qenë në shekullin e 17, kanë qenë këto turat e druve ku heretikë digjeshin, do të bënin po kështu me tezat e zgjidhjes. Ndaj ne duhet të përpiqemi shumë për të shpalosur tezat tona dhe duhet të luftojmë pak edhe me mediat e blera nga qeveria, sepse ne dimë që presioni, intimidimi është shumë i madh ndaj tyre. Nuk është e rastishme që ato i bllokojnë qendrimet dhe daljet tona televizive. Ndërsa kur shkojmë, veprojnë pabesisht duke futur edhe provokator. Edhe shpifës që janë në shërbim të Ramës dhe Veliajt. Rasti më i freskët ishte emisioni te Zona e Lirë, besoj që e keni parë. Por ju ftoj të mos dekurajohemi. Ne do të vazhdojmë betejën tonë, sepse e shohim që na shtrohet përkrahja dhe tezat e partisë janë bërë udhërrëfyese për të dalë nga kriza 30-vjeçare. Sepse zgjidhja është zgjidhje. Ju falenderoj. Për të proceduar me miratimin e vendimeve dhe zgjedhjet, mirpresim në sken kryetarin e Forumit Kombëtar, Iris Topalli. Fani se takat dhe shkallat bëjnë veten. Kështu që si kryetare e Forumit Kombëtar të Politikave, unë në fakt do doja që të përgëzoja dhe të përshëndesja punimet e këtij kongresi, i cili është kongresi i parë për zgjidhjen. Në fakt ky është një moment procedural ku do të votohet antarësia e Forumit Kombëtar të Politikave si dhe antarësia e Komisionit të Garancive Statutore. Unë do të jem e shpejtë, jo e mërzitshme, do mundohem, do bëj maksimumi, sepse momentet procedurale gjithmonë bëhen pak të mërzitshme, do lexohen disa emra, prandaj unë do të kërkoja mirë kuptimin, por dhe vëmendjen tuaj, pasi është një moment shumë i rëndësishëm, duke qënë se këto janë dy organe me një rëndësi vendimarrëse të lartë për zgjidhjen. Në lidhje me Komisionin e Garancive Statutore, ai në fakt vendos për çështjet që kanë të bëjnë me zbatimin dhe interpretimin e statutit, rregulloreve, si dhe gjitha vendimeve apo shiko pajtueshmërinë e vendimarrjes së zgjidhjes me statutin dhe rregulloret në fjalë. Komisioni përbëhet nga 7 anëtarë, të cilët nuk mund të jenë pjesë e forumeve tjera qendrore të partisë, as punonjës të aparateve të partisë. Mandati i tyre është 4 vjet. Dhe komisioni vjet në lëvizje mbi bazën e ankesave dhe kërkesave të antarëve, strukturave edhe forumeve të partisë. Mbledhja është e vlefshme kur të marrin pjesë 2/3 të antarëve, si dhe vendimet e këtij komisioni merren me votim të hapur, me shumicë të thjeshtë votash dhe janë të detyrueshme për zbatim patjetër. Komisioni, dhe kjo është shumë e rëndësishme, nuk mund të shqyrtojë apo të gjykojë vendimet e organeve kolegjiale qendrore. Ndërkohë, janë shpërndarë që në fillim të kongresit dy materiale, ku janë respektivisht emrat e antarëve të këtij komisioni, si dhe është një dy fleç ku janë emrat e antarëve të Forumit Kombëtar të Politikave. Unë po vazhdoj dhe procedoj me leximin e tyre, bëhet fjalë për Fiona Dervishi, Genta Zmalaj, Greta Qela, Vjoalba Bengu, Artila Shuraja, Mirgen Gjurgji, si dhe Agjem Qeta. Besoj nuk ka asnjë lloj kundërshtie në lidhje me komisionin. Votohet në kolektiv, okay, mund të ngrejmë dorën, besoj nuk ka ankesa. Ju falenderoj, është bërë një kujdes i veçantë për përzgjedhjen qoftë antarësisë të komisionit ashtu të forumit kombëtar, në lidhje me komisioni u garantoj që janë juristë të shtatë me eksperiencë në profesion dhe me virtyte morale të larta, ashtu siç dhe i ka hije zgjidhjes. Atëherë, vazhdojmë me forumin kombëtar të politikave, ku unë gjej rastin që të falenderoj në mënyrë të veçantë të gjithë antarët, sepse janë
përgjigjur gjithmonë dhe një ndër kriteret kryesore për selektimin e antarëve të forumit kombëtar të politikave ka qenë dhe do vazhdoj të jetë pikërisht fakti që këto antarë nuk vinë tek zgjidhja me interesat të ngushta personale vetjake, por për një dalë, për një qëllim të përbashkët, që na bashkon të gjithë. Ky në fakt është organi më i lartë vendimarrës pas kongresit, si dhe organizon, drejton veprimtarinë politike, organizative, elektorale dhe propagandistike të zgjidhjes në periudhën mes dy kongreseve. Ai shfrytëzon dhe miraton dokumentet për qëndrimet politike, për gjendjen në vend, qeverisjen dhe situatën ndërkombëtare. Antarët zgjidhen me votim nga kongresi, ajo çka do të bëhet tani, ose janë antarë për shkak të statusit të tyre ex officio. Lista është ndërtuar pra në mënyrë që ta tillë që të sigurojë dhe respektojë kriteret e përfaqësimit territorial, gjinor, elektoral si dhe përcaktimet e tjera të bëra në statut. FKZ mbledhet jo më rast se 2 herë në vit, për këtë gjithë antarët janë në dieni dhe kanë shfaqur gatishmërinë e tyre. Antarët janë luftëtarë dhe negociatorë të përkushtuar për të antarësuar në parti njerëzit më të spikatur në çdo fushë të jetës, si dhe për të mbështetur partinë me donacione e burime financiare. Atëherë, unë do të lexoj shpejt e shpejt emrat për efekt transparencë, ndonëse ju listat i keni patur, por duke qenë se ju thoni shoqëri zotit që nga komunikimi përditshëm së bashku unë i kam mësuar emrat dhe mbi emrat tuaj përmend, kështu që do të jem më shpejt. Atëherë, Zoti Koqo Kokdhima, Iris Topalli, Vladimir Lulaj, Silva Bello, Fezi Hoxha, Murat Hysenaj, Fadir Lozhi, Arben Rozhani, Jani Çekigji, Trëndafile Mustafa, Luiza Skënderas, Kadri Metra, Alketa Angela, Shaban Kupe, Neshat Aldashi, Ilir Suaj, Gjej Rasin, ta falenderoj shumë Shabani në fakt, që kur e marrë nga njërë në telefon, thot, kryetari thot e forumit, jam isha në majtë traktorit, prandaj s'ta hafa telefonin, por shumë i gatshëm gjithmonë. Në bashkëpunim, Ilir Suaj, Fatmir Hazizi, Niko Bega, Andrea Likaj, Petrit Paja, Fatbarda Nesturaj, Flamur Ibi, Kujtim Shoshari, Zoi Gjoni, Kastriot Meqaj, Sulejmana Bazi, Sadrit Danaj, Gjyrsen Zhlima, Dashuri Divintari, Ariola Tashi, Arben Kacos, Mariola Abdullaj, Vanina Kolezi, Migen Abdullaj, Pandora Kumanaku, Joniada Kurti, Ilda Bahushi, Ermelinda Lupi, Helga Aleshi, Saimir Kalaku, Eraldi Shekrezi, David Shenanaj, Blerta Papadhima, Malvina Manche, Vlera Gjaferi, Armir Janguli, Anila Manushi, Brisilda Gjari, Klajdi Hajdari, Redion Lupo, Dorina Lulaj, Bruna Kuqi, Emanuel Gjuliu, Eluara Debrozi, Orinda Gjoka, Gjeni Sheme, Angela Shahini, Sidorella Dedej, Kassandra Qezma, Saimir Ndreja, Melisa Cami, Klaudi Andreu, Kristiana Lazari, Matilda Bako, Naser Shehu, Krista Qpali, Nertila Selimi, Pëllum Bisheva, Eleni Jajqari, Enver Dedja, Rushdi Koqia, Hetem Bidaj, Dylber Alinci, Vangel Papa, Bashkim Fasho, Elsa Prendi, Zenit Matmuja, Aurora Guska, Orlinda Begani, Elda Marku, Gjeli Luca, Diana Nisto, Shpëtim Jazegjiu, Bledjan Nurja, Shpëtim Gjari, Shefqet Mera, Vehbi Hysen Beliu, Piro Kokalari, Blandora Bazi, Demir Dervisha, Hirvi Karaj, Eda Gjahu, Amelia Gjoni, Ardit Gjafaj, Besnik Maloçalaj, Fatmir Tomori, Ardian Kalia, Mimoza Krasnici, Mimoza Seferi, Dhurata Tahiri, Anjeza Brahimi, Hasim Janushi, Azem Troka, Menir Zhupa, Novruz Teta, Alma Belo, Flamur Hodaj, Aleksandr Bardaj, Anastas Lambro, Hajrika Semi, Besjana Dibra, Hildi Turhani, Floresha Gila, Armando Mhili, Erino Gert Markaj, Ardian Gjafa, Hektor Kamberaj, Përpari Muçaj, Arbën Balani, Enerinda Deraj, Leonard Marku, Migena Qaleku, Andi Gjemi, Armand Shehu, Meralda Golemi, Huzërie Tota, Edlira Horjeti, Suela Kurbala, Besim Pasha, Arment Hoxha, Niko Jumeraj, Agim Kondreo, Pëllumb Dervishaj, Pëllumb Zaimi, Halit Gjediku, Klevisa Altja, Arben Nohri, Bardh Roku, Romina Bujari, Senat Kaliri, Fatushe Dolani, Klevisa Dashi, Desara Baliu, Arjan Dushku, Hysni Latifi, Ilia Hadaj, Altin Hida, Endrit Hyka, Floriana Agushi, Zini Malaj, Bestian Cara, Lindita Halili, Sidorela Istrefi, Robert Rapo, Bektar Sula, Nertil Caci, Gani Bendaj, Aurela Mazreku, si dhe Erisa Malo. Ju falenderoj, besoj mbajtë e premtimi që ju dhash, besoj dhe kjo miratohet në kolektiv. Ju falenderoj dhe tani ka një moment të veçantë tjetër, kështu që ju pres që ta mirëprisni. Faleminderit. Për fjalën përmbyllëse të këtij kongresi, ju lutemi të mirëpresim edhe një herë në skenë kryetarin e partisë Koqo Kokdhima.
Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Së pari mendoj që duhet të mbyllim ato, të miratojmë dy rezolutat këtu, që regjia i ka haruar të vinte në vot me irisin. Miratojmë rezolutën për ndryshimet statutore. Nuk besoj që ka ndonjë vërejti ose në një kundërshtim. Dhe nëse jemi të gjithë dakord, le të ngrem dorën. Shumë mirë. Kemi dhe një rezolut tjetër, që është rezoluta e Kongresit. Dhe këtë juftoj edhe për këtë rezolut që ta miratojmë. Shumë mirë. Nuk kemi vendosur të ikim nga zgjedhjet, por kemi vendosur që të kërkojmë që të shtyhen zgjedhjet. Ne nuk gënjehemi me propagandën e qeverisë, kështu që zgjedhje të një anshme me gjysmën e atyre që shkojnë në zgjedhje nuk mund të bëhen. Ju e dini që në zgjedhjet e kaluara, me gjitha të investim të madh të thesarve të mbushur nga paratë e drogës, 36% e shqiptarëve votuan. Dhe qeveria ka fituar pushtetin me 22% të votave. Tashi, si mendoni ju që qeveria do shkoj me 20% të shqiptarëve do bëj zgjedhje? Kjo është një gjë që s'është e mundur. Prandaj zgjedhjet do shtyhen dhe ne do punojmë për të shkuar në zgjedhjet vendore më të përgatitur. Do ta fitojmë këtë kohë. Të shkojmë më të përgatitur dhe të shkojmë në zgjedhje jo për t'u faktorizuar si një parti e re, po të shkojmë në zgjedhje për të fituar. Atje ku ne do luftojmë, duhet të fitojmë. I vetëmi kriter që ne i përmbahemi për të shtrirë në një bashki, është vetëm që ne të jemi të bindur se kemi njerëz që meritojnë të ja propozojmë popullit. Ne nuk kemi qëllim pushtetin. Jam kur unë nuk do t'ju them juve gjëra që nuk i besoj. Sa ko do punojmë bashk, unë do t'ju them vetëm gjërat që besoj, që koha mund t'i vërtetoj si të drejta, mund t'i vërtetoj dhe si të gabuara. Po kur nuk do vërtetoj në një rast, kur unë t'ju kem thënë diçka që se besoj vetë. Kështu që me rezervën që jemi njerëz dhe kemi dhe pasaktësi e gabime, po themi që kudo që kemi kandidat sakt dhe njerëz të mirë për t'ia propozuar popullit, ne do ta bëjmë të që. Keni parasysh dhe diçka tjetër. Ne nuk çojmë kandidat besnikët e partisë, as besnikët e kryetarit. Nuk kam unë asnjë besnik. Ne jemi këtu për besnikëri ndaj popullit ton të thjesht dhe të shumëvojtur, dhe ndaj aspiratave të mëdha kombëtare. Nuk kemi nevoj për lajkat e njëri tjetrit. Kemi nevoj për mbështetjet sinqert nga njëri tjetri, dhe kemi nevoj të dedikojmë të gjitha energjit tona popullit ton që ka pësuar gjithë të zhgënjim në gjithë të dekada. Kështu që mjafton që një burr dhe një grua të jenë njerëz me vlera, të jenë njerëz me virtyte, të jenë njerëz të arsimuar, të jenë njerëz të ditur, të jenë njerëz që rrojnë me djersin e ballit, të jenë njerëz që janë familjar të mirë, që çmojnë në shëjtërinë e familjes, që jenë njerëz që çmojnë traditat e mira të popullit ton dhe zakonat e mira të vendit ton. Këta njerëz mund mos jenë antar të partisë. Nuk janë kusht të jenë antar të partisë. Të jenë intelektual të mirë, profesor të mirë,
njerëz të pakorruptuar. Ne këta do i mbështesim. Kushdo prej tyre mund të vendosë kandidaturën tek Partia Zgjidhje. Partia Zgjidhje. Partia Zgjidhja nuk është partia e antarëve të zgjidhjes, është partia e popullit shqiptar, është e qytetarëve të Shqipërisë. Pra ne edhe sot në fjalën time e shpjegova që është kult i lirisë. Ne duhet të japim njerëzve lirinë, dhe lirinë për të konkuruar në politikë, dhe lirinë për të bërë këshilltar bashkiak, dhe lirinë për të bërë kryetar bashkisht, dhe lirinë për të bërë deputet. Dhe mundësin për të bërë tillë, se s'mund të bëj se cili nga një parti. Aspirata për të bërë këshilltar, kryetar bashkish, deputet, përfaqësues të popullit, në gjitha nivellet, mund të kenë shumë dje me vajza, të shquare të Zotë të Shqipërisë. Për çfarë të bëjnë? Të gjithë do bëjnë nga një parti? Jo. Ftesa jonë është e hapur, kjo është një platformë demokratike. Është një platformë që i mundëson se cilit të dalin në krye të popullit, për mes votës së popullit. Ne do t'i mundësojmë njerëzve pikërisht këtë gjë. Kemi gjithmonë debate me njëri tjetrin, me kolegët drejtues të partisë, dhe unë nuk i bëj këto disa deklarata, nuk i bëj sepse si jam i vetëdijshëm për ambicjet që duhet ketë leadershipi një partije, dhe vetë partia për beteja pushteti. Nuk e bëj për këtë. Por, si që thash, dëshoj t'ju them ato që ndjej dhe besoj. E në ato që unë ndjej dhe besoj, mendoj se unë e kam qef edhe sfidantët e mi. Sikur, do jem shumë i lumtur, sikur të kemi sfidant brënda nesh, dhe nga qytetarët e Shqipërisë të vinë dhe të thonë shiko. E dua unë besimin tuaj për të larguar velien nga bashkia e Tiranës. E dua unë mbështetjen tuaj që ta shpor nga bashkia këtë zotrin dhe të shkoj unë atje, sepse unë mund ta bëj këtë punë shumë mirë dhe me mua ky pushtet do t'i takoj qytetarëve të kryeqytetit. Dhe jam shumë i hapur për këtë gjë, në çdo kohë, për këdo dhe në çdo kohë, që nga detyrat që kryej unë, ne jemi shumë mirëpresim çdo burrë dhe grua, çdo të rritet e re të Shqipërisë, të marrë përgjegjësi për fatet e vendit dhe të shpalosi ambicjet e tij dhe të zhvilloj karrierën e tij. Është gjë shumë e mirë për ne. Dhe ne do ta bëjmë këtë gjë me një pasion shumë të madh. Kur rrisim karrierat të rinjve, kur shpalosim karrierat të rinjve, i kemi dhënë popullit ton i pasuri shumë të madhe. Dhe këtë ne do ta bëjmë me kujdesin dhe me përgjegjësinë më konsekuente në jetën tonë dhe si parti politike. Unë mendoj që sigurisht unë nuk i merr presë njerëzit, jo në kuptimin personal, që vinë dhe thonë që shiko. Më kishe shkruar të një person në FB, pa unë gjithmonë kur mbaroj ditën, në orët e vona, kthej nga një përgjigje, dhe më thoshi që shiko. Po si kur partijës të cidhja të ftosh një njeri që nuk e një faskush për të vënë në krye, që të mos kënë se që ati thonë. I thash atia zotëris që shikoj, dhesh. Ne nuk do shpikimi, dhesh. Drejtus. Nuk do shpikimi këtu njerës që nuk rriten, apo jo, për mes luftës, për mes punës, për mes betejave. Ne nuk mund të bëjmë të gjë. Ne nga ana tjetër, çfarë mëkati kemi ne? Mëkati që kemi jetuar në këtë vend. Të jetosh në vendin tënd, ky është një mëkat. Të jetosh në vendin tënd, ky është një konsum. Të bësh sukses dhe pasuri është një minus. Unë nuk
Mendoj se popujt e varfër adhurojnë njerëzit e pasur. Por, i popull i varfër duhet të adhuroj suksesin dhe duhet të respektoj suksesin e çdo njeriu. Kur ne ta pranojmë suksesin e njerëzve, ta mbështesim, ta duartrokasim, ne do të çlirojmë një energji të madhe brenda vetes si popull. Ne nuk mund, apo jo, t'i shohim me sy të djallëzuar njerëzit e suksesit. Nuk mund të shkojmë në këto marrëdhënie siç ai nxënësi ka gjithë pasionin e vet, vetëm ku të kapi mësuesin e tij në ndonjë gabim. Nuk është kjo qasja jon. Qasja jon është një qasje krejtësisht tjetër. Kush guxon? Kush guxon t'i kundërvihet kësaj situate që ka Shqipëria? Kush guxon t'i kundërvihet këtyre dinosaurëve të korrupsionit që janë unik si model në botë? Janë unik. Nuk flasim këtu sepse kemi nevojë të bëjmë kritika. Jo. Janë shembulli më i egër i abuzimit të një ekipi drejtues me interesat e popullit vet. S'ka shembull tjetër. Dhe unë besoj që kjo histori do shkruhet dhe do tregohet të paktën 500 vjet. 500 vjet do shkruhet se sa e poshtër dhe sa e errët dhe sa e zezë është historia e tranzicionit të Shqipërisë me këta liderë dhe me këta drejtues. Ti kundërvihesh këtyre. Këta janë demonizojnë çdo të gjallë. Të provojnë dikush t'ju kundërvihet këtyre dhe të shikojnë se çfarë hordhish do t'i hedhin në qafë, jo vetëm publikisht, jo vetëm si ato që në nxjerrin përpara në studio televizive, jo, por një ushtri e tërë, qelbësish, siç i quaj unë këta, që punojnë me thasheteme, vesh më vesh, tryez më tryez, klub më klub, ndërmarje më ndërmarje, lokal më le, një network i gjithë qenësh dhe zagarësh të cilët anademojnë çdo zë dhe çdo person që artikulon interesat e qytetarëve të pambrojtur të këtij vendi. Le të guxojnë i shkrujta atij mikut, dilë një herë ti idhësh kundër këtyre dhe të shikojmë se si do të nësin ty këta mbare mbrapsh. Se si do të rishkruajnë historinë prej 400 brezash. Edhe, do të shojmë se me qëfar histori. Po, se si pa. Këtu jemi në këto shpin, kjo shpia është kulturore, është si qendër, po është dhe këshu shpi zoti, dhe kjo, se është e këtyre ortodoksve. Por, këta, kur duan, vrasin fëmijë në barkë të nënave, kur duan, e bëjnë dhe spotin me barë 30 herë në ditë. Nuk kanë asnjë limit, absolutisht asnjë limit. Ne do të mbështesim çdo qytetar dhe çdo qytetare të Shqipërisë që vërtet ka diçka për të dhënë nga vetja, për vendin dhe për qytetarët, ka diçka për t'i dhënë qeverisjes së këtij vendi në nivel vendor dhe në nivel qendror. E tha në paraforësit tanë këtu, e shpeguan diskutantët të tjerë. Ne nuk e blejmë vullnetarizmin politik. Nuk e blejmë, nuk do e bëjmë kur. Ky është krim. Dhe sot Shqipëria vuan, një nga plagët më të rënda është se kanë shkatruar qytetarin. Shqipëria sot nuk është problemi se s'ka qeveri. Problemi është se s'ka qytetar. Ka vdekur qytetari. Qytetari nuk është vulgu. Vulgu është qytetari që s'ka vetdije për interesin dhe të mirën e përbashkët. Që s'ka vetdije për republikën dhe liritë republikane. Që s'ka vetdije për shoqërinë. Që s'ka vetdije për shtetin. Që s'ka vetdije për kombin e tij. Ky është vulgu. Vulgu nuk është në një person që ka damë këmballë. Dhe këta kanë vrarë qytetarinë në këtë vend. Dhe i kanë kthyer qytetarët pikërisht në atë shtresë që këta duan. Vulg që mbështesin verbërisht. Vulgu i militantëve të partive të vjetra e kanë ndarë popullin tonë me mure dhe mbështesin verbërisht mëkatet e këtyre njerëzve. Aftësia jonë me madhe është të punojmë të bashkuar.
nuk do blejmë asnjë mbështetje. Nuk paguajmë ne, ne nuk paguajmë vullnetarizmin. E kemi thënë dhe do ta përsërisim. Nuk e blejmë, ne nuk shpërndajmë ndere. Nderet e shkatrojnë një shtet. Nuk shpërndajmë ndere. Ne këtu, zotri, jemi njerëz që besojmë me shpirt dhe me zemër se vendi dhe shteti ynë kanë të ardhme. Dhe ne punojmë me këtë ideal në zemër. Kështu që të mos ketë njerëz të zgënjur dhe të keq kuptuar, tek zgjidhja nuk do gjejnë kurrë LSI. Tek zgjidhja nuk do gjejnë kurrë PD. Tek zgjidhja nuk do gjejnë kurrë Ilidhje. Këtu do gjejnë pikërisht kultin e lirisë dhe një hapësir bashkëpunimi me njerëz të cilët vërtet duan një Shqipëri tjetër dhe një shoqëri tjetër. Nuk dua që po i vjen fundi dhe nuk dua që të lodheni, por t'i ndajmë këto dy meraqe të fundit me njëri tjetrin, përpara se të shkojmë për drekë tek qendra, si quhet ajo qendra më? Te Brauhaus. Brauhaus. Bravo. Brauhaus është një vend këtu afër, do shkojmë të kalojmë drekën bashkërisht. Dhe tani po i vjen fundi kësaj pjesës së parë të gjës. Por ndeshim shumë keq kuptime në këtë drejtim. Dhe ne nuk e bëjmë sepse nuk duam të shpenzojmë këtë. Por nuk e bëjmë sepse nuk duam ta shkatrojmë këtë alternativë politike. Po të jetë puna për të ble njerës, Shqipëria nuk ka nevoj për zgjidhjen, se ka partit tjera këtu që janë shumë më të zonjat sa kush do tjetër për të ble njerës dhe për të korruptuar njerës. Nuk e bëjmë në këtë që. Ne do punojmë me idealizm dhe me dashurit të thellë në zemër për këto gjëra që besojmë dhe që do të zhvillojmë bashkërisht. Unë ju falenderoj shumë për gjitha idetë që shfaqet sot këtu, për të gjitha propozimet tuaja, për pjesëmarrjen tuaj, për kontributet që keni dhënë, dhe le të punojmë me vendosmëri dhe të bashkuar. Kur drejtimin e kemi të qartë, kur e dim se ku do shkojmë, nuk ka gjë që nuk arrihet. Nuk ka. Mjafton të jesh i vendosur, kur je i vendosur dhe i qartë si drita e diellit, për rrugën që do ndjekësh dhe për qëllimin që ke, për destinacionin që ke, nuk ka fuqi që të pengoj të arish sukses të sigurt. Dhe ne kemi shumë të qartë këtë gjë, pra ne ju lutem të gjithë vendosmërisht, modestisht dhe në solidaritet thellë t'i çojmë përpara qëllimet tona. Ju falenderoj. Dhe ju uroj suksese. Gjithë të mirat. Shumë faleminderit.